të gjithve. Ju dëgjoj pak më shumë çfarë keni kështu. Tani po. Falenderojmë shumë, vazhdojnë duart trupitjet për vajzat tona të trupës e baletit Albina Kodens me solista Alba Hoxhën, që gjithë një e gjallërojnë skenën tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit, Gota. Mirë, sikur se e shihni, skena Klanifornias është bërë më e bukur se asnjëherë më përpara. Në fakt, shpirti festave, atmosfera festave të fundvitit vërtet na gëzon shumë dhe të gjithë mezi i presim. Unë dua të bëj një njoftim të rëndësishëm. Në datën 31 dhjetor do të jemi së bashku në transmetim. Do të jetë një spektakël maraton ku të qeshurat nuk do të mungojnë absolutisht. Të ftuarit special, artistë dhe personazhe që do të rikthehen në këtë skenë pas shumë vitesh, kështu që natën e ndryrimit të viteve kalojeni me ne. Mirë, ku e kam vinë Velin? Vini, të të përshëndes njerë si duhet. Ky ka qenë viti i tërmeteve. Tërmete që nga thellësit e planetit kanë shkundur si përfaqet e tokës. Tërmeti i grave të forta, që kanë arritur të shkundin nga skena e Klanifornias mendimet dhe sjelljet e burrave shqiptar. Gratë të forta! Jemi gratë të forta, mbrojmë të drejta tona. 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 Kani gratë të forta. Kaq, kaq. Ua. Mirëmbrëma, më në fund, më erdhët. Erdhët. Më kishte marrë malli shumë për juve. Edhe ne, Marina, na kishte munguar shumë. Na kishte munguar spektatori pa diskutim. Por ne, Marina, ne jemi mbledhur së bashku, kemi diskutuar dhe sot do të protestojmë për një kauzë shumë të rëndësishme. Për çfarë? Për diskriminimin që bëjnë burrat tan kundrejt prindërve tan. Domethënë për vjerin dhe për vjerën e tyre që i bie, kuptove? Për prindërve të atyre i bie. Po, edhe ana si u thash ne fundit. Ashtu. Kështu që do bashkohesh me ne. E, pra, këtë isha duke e menduar, po sigurisht që do bashkohem, sepse duku bashkuar të gjitha gratë, arrim që të fitojmë me të vërtetë të drejta tona. Jemi gratë të forta, mbrojmë të drejta tona! Jemi gratë të forta! Që patët të mi gratë, që patët! Qetësoni, qetësoni, se tani u bëmë të forta se kur. Atër, fillojmë. Ne, sot, vërtet, jemi vetëm gjashtë. Por, ama... Valenka... 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. Valenka, jemi 6, mos. 7, se... Urime! Urime, urime! Urime, urime! E ke parë, qëfarë është, vajza po djallë? Ja, është akoma herë. Se za jafshe je? Pa, jamë në djenë darë ke zumë, se... Ishte buri tape dhe... E futi ke dëja! Mirë, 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 mirë. Kako? Filëm këto tani, filëm këto. Vazhdojmë, filojmë me halet tona. Filo motor ti e para? Po. Unë vjerës ti me i bëjdhurata shumë të shtrejnë. Ta për këtë vitëri për shumë, më di bleva një peliqe shumë të shtrejnë, një ur me gurë Zvarovski dhe një palë këpusë shumë të shtrejnë. Ta ndërse buri im, i bleju vetëm një shport më ushqime, mama së time. Shport me ushqime, çfarë ishin këto ushqime? Ishte miell, sheqer, gjalp, arra dhe i tha, muj vjerë, mere dhe na bëjë një baklava të mirë, atë pjesë më të vogël në bajë ti, dhe pjesë më të madhe na e silë ne. Ajo, jo, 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 kjo është diskriminim. Ajo që e bëri baklavan, ajo duhet të marri gjysmë në të madhe. Apo jo? Po, po. Hajde ti motor tani. Po, përshëndetje. Buri im e ka babajin nga Veriu dhe halli që kam unë shumë akoma më i madh. Motor, motor, pse bërtet se dëgjoj? Sepse vjeri im për çdo fese dhe çdo vakim thot, na më nusë ka llashin edhe bjeri. Baba bube, baba bube, baba bubur. Për çdo fese nuk po dëgjoj më nga veshët, moj motor. Mirë, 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 protesto, protesto dhe kujdes. Kujdes, refuzoje armën. Ha? Refuzoje armën. Urdhro? Aha, ti zbohesh më. Gra të forta, mbrojmë të drejta tona. Jemi gra të forta, mbrojmë të drejta tona. Kaq, kaq, kaq. Ti motor tani? Unë maj motra li e kam burri nga Shqipëria e mesme. Edhe si tradit ne e kemi t'i lajmë këmët vjerit para se të flim gjumë në darkë, para buke. O bo bo, o bo bo, kjo që nga të mershme. O bo bo, mjerë ti. Nuk e ka problemë, ja laj me kënajsi se jam nusë e mena muzë.
Po një ditë e shkreta u sëmura, kisha dhimbje koke. Erdi vjera, e dini qa më tha? Qfar? Pije këtë gotën me ujë dhe një paracetamol dhe do të kaloj. Lej këm të shi. Ja pra, diskriminimi hapur. Shikon, si rallë herë, sot do flasë edhe vetë për problemin tim. Ju e dini që unë e kam burin nga jugu dhe kështu që vjeri im është nga jugu. Më bie bret ku moj motra ni, se qojmë që në pik të mëngjesit edhe laj, hekuros. Këmishët? Po që këmisha moj motër, fustanelat, sepse im shoq me babajnë që ka, që është në qikësi kështu do me thënë, e di që bën vjeri? Qfar? Qoj që në pik të mëngjesit, me 7-8 burra aty, rotull, dhe fillojnë edhe kërcejnë pogonishte. Po, dhe se kumëtoj se për qfar është. Dhe pasaj, fapi heqim fustanelat edhe mi apin mua për të larë. Po mirë me a i lanë në lavatriqë. Po që lavatriqë edhe nuk e kam halin të të larët më jo, po e kam halin të të hekurosurit. Janë 800 pala fustanela, e kuptoni apo jo? Edhe duhet t'je kurus të gjitha një për një. Ashtë diskriminim kë! Jemi grato forta, mbrojmë të drejta tona. Jemi grato forta, mbrojmë të drejta tona. E mirë, mjaftën, mjaftë. Hajde, motor. Mua, kur më vjen vjera në shtëpi, më qëndronë flot 3 muaj. Një sekundë, se duhet ishe e mërzitur, pse këshu ka që lumë tërti? Po, sepse sot është dita e fundit, ne se rikën. Urime. Motër Valenka, radha jote. Mua buri, më qonë të vjera, plot një avë, nga kreshlindet, deri për vineri. Po, kjo nuk është aspak e së kleqme. Pa jam e nuk ka që zikleshme, po nuk rjet një avë në Vareza, në mes ftotit. Në Vareza? What, pas ka vdek kur vjera? O, ngushëllime. Ngushëllime. Jo, më jo, nuk ka vdek vjera. Po qfar? Si është në ka humbur. Ka humbur? O, pra, tani, ma qani halin. Mirë, pra, mirë, në regull. Jemi gratën forta, mbrojmë të drejta tona. Jemi gratën forta, mbrojmë të drejta tona. Dakord, mjaft në kash, a? Ne e mbajmë vjerin edhe vjerën në pëllëm të dorës, ndërsa ta nuk i respektojmë fare prindrit tanë. Fare! Dhe pse ndodhe gjitha kjo? Se janë gogla! Dakord, deri sa ata të kuptojnë se të drejtat janë të barabarta, që duhet i respektojnë dhe ata prindrit tanë njësoj si ne... Skare qenj! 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 O motra, kam një pyetje. Se gjithë një ju aboj për asë njërë se kuptohë, po që do të thotë pra s'ka rëqelj? Akoma nuk e mësove! Po jo pra! Pa është e i momenti që kur nuk e parkon do të trenin stacion! Mirë, shpërdajmi tani, hajde, jemi gratë të forta! Një sekund! Aman, ju lutem, a mund t'i japë rëqelj ati të timit sonte? A, ti tani tjetë e prove, bre rrugë me duke, tra dhe parë, the e ka burri dit lindje, sot, qa do thua? Po e kam unë sot dit lindje. Ke dit lindje, ne po mirë, hajde, nami unë bëft. Shpërdajmi, jemi gratë të forta! Mërë të drejta tona, jemi gratë të forta! Jemi sonë të përgjiruar skenën finale të këti filmi, të të mërshëm, horror, deri diku, tërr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 r
Vazhdojmë! Le të ftojmë me njëherë dy aktorët tanë protagonist. I ftojmë me një dorë tërgitje. Atëherë, ju lutem pak atmosferë. Po, jemi këtu atëherë. Çuna, ju e dini shumë mirë. Si jeni njerë, jeni përgatit? Mirë, qapër. Keni ngrën ato qepët, ato vezrat, ato gjërat për qartësuar zërin? Unë ngra një kruasan. Shumë mirë, shumë bukur. Atëherë, që t'jo asjaroj, kemi të bëjmë me skenën finale të këti filmi. Të këti filmi të tmerrshëm. Jemi në mes të detit, në vark, dy peshkatar, ose si që themi, dy vark, varkagji, po themi. Pra, dy varkagji, që kanë gjelur në mes të detit, kanë... Gjelur në mes të detit. Kanë hedhur rjetat, dhe diku rjeta është duke u këputur, dhe në atë moment kemi dy batutat e famshme të filmit që janë. E para, me thuj tekst. Po kape se na iku o vla. Po kape se na iku o vla. Dhe batuta tjetër? Batuta tjetër është e kapa, nuk na iku o vla. Bravo, atjer, pra, janë dy batutat finale të filmit. Është kape se na iku o vla.
Dhe e kapa, more kapa, se nuk na iku, o vëlla. Dakord? Gati? Atmosferë ju lutem? Atmosferë? Qetësi, qetësi! Qetësi! Gati? Aksion! Kape, se na iku, o vëlla! E kapa, more kapa, nuk na iku, more vëlla! Stop, stop, stop! Stop! E të mërshme, më falë, edhe njerë, edhe njerë, ju lutem. Nuk që keq deri diku, por mos harroni se jeni dy vlonjetër. Pra, jeni dy vlonjetër në gjirin e Vlorës atje në një varkë, keni hedhur rrjetën në shtukën e shkëputur rrjeta, dhe jeni vlonjat nga ato me eksperiencë, nga ato vlonjat. Hapës na iko vëlla, njësë na iko vëlla, ja nga këto, kupton? Më falë, si isha une? Ti ishe shumë mirë, po edhe njerë ju lutem. Pra, kujdes, jeni dy vlonjetër. Dakord, gati, atmosferë. Aksion! Kape se na ikë, ola! E kapa më rëvlasi, nuk është të në ikë, o vëlla! Stop! Jo, dhe si, të lutem shumë! Ti ishe shumë mirë, ti e bravo. O, faleminderit. Si bravo. Faleminderit. Më falë, djali, duhet t'jesh më vlonjat. Pra, më kupto, dhe më thënë, ka vlonjetrit këse qka një kape se na iku, o vla, e kupton? E kuptoj, mo, kape se na iku, o vla. Pak më vlonjat, ti e mirë, je shumë mirë. Falem, ti atyri, a i ka punu me rolin a i. Po. Ti je qikë, dakord, gati atmosfera, pra, në Vlorë, kujtes, varë, herjetat, duke iku rjetat, kape se na iku, o vla, nuk e kape se na iku, o vla. Vazhdoj, gati, atmosfera, aksion. Po kare se na iku, ola! Po e kapa më të marrë sa të keqin, se sështu na ik, o vëlla! Pa stop, burë! Më të gjenë keqë, burë! Ti jemi mrekullushëm! O? Falem des! Se marrë vesh këtë tjetër! Falun, se marrë vesh me ty, më vlajt, më falë, a ke studiu për këtë rola, bëjo? Janë të thash dy vlonjat, nga jeti? Nga Vlora. Po pikrish pra, si ka mundë si t'jesh nga Vlora, mos bësh një vlonjat, juve nga jeri? Unë jam prej Shkodrit. Dhe, ma jem patuten? E ka pa marrë vlat bashat keqet, se s'po na ik, o vëlla. E bukur, o vëlla! O vëlla! Kurse ti... O vëlla, pra, dhe ti... Po talë varkën me mua dita që s'po përmesh. Të lutem, të lutem, se po qërojnë të shiskenë në finalit filmin, vjekeq. Ta shti, duhet jesh më vlonjat nga ta vlonjetrit që i mernin dikur, po them kinezet në varkë i qoni karaburun dhe i thonin zbrit a brindisi, e kupton? Nga këta me eksperiencë, nga këta që kanë gjithë jetën në det, ti ke gjithë jetën në det. Dakord, edhe njerë, kujdes, varka, rjeta, ej, vlonjat, vlonjat! Dy vlonjetër! Gati, atmosferë! Aksion! O kej! E kapa mërë! E kapa mërë vëlla mështë! Po kryte nëtë, se kapa mërë kryte nëtë, sa shtu në ikë mërë vëlla! O zotë, po stop, o stop! Stop, o stop! Stop mërë, po ku është mërë, që është kjo lojë mërë? Po që ku është vuajtja një vlonjati mërë? Ku është ajo qurrja që është rëshket? Edhe kur rëshket në gjitet dhe një herës është penduar, ku është? Ku është, mërë? Po më vjen ke jo mërë me ty e kam, a jeshtë shkëllqyre, e djallë. A, faleminderit. Me ty e kam, o djallë. Po më vjen keqë, o të shi. Po që ke unë abitet i mërë, si e bëga këtë më visë unë? U kam 20 vjetë që punoj peshkim, ka punuar me gjithë mëngë, ka pas babaj peshkatar, punoj peshkim, ka një mua në varë me gjithë mëngë. E e këtë batutu kërë e sem, më ka vdekur babaj në rjetë me gjithë mëngë, ka vdekur vajtë, ka pese na ikë, mua vla, më të nga shpirin, ka vdekur babaj. Jere një për njëmë, qa shpirin, vërë. Ja, kjo është monolog shumë i bukur, po si kur t'ishte pak më shumë vlonja, do ishte tamam. Nese, vazhdojmë, falë. Nështa, ka dhe emocion, pra ne nuk e rrindo. Pa tjetër, ju lutem,
Ju lutem të japim dhe një shans këtyre aktorëve të mrekullueshëm janë aktorët. Atëherë, që t'ju përsëris, pra jemi në mes të detit, detit talas talas, 700 ball atje, erë fortunë nga të katër anët, rrjeta është hedhur, është duke kputur, je ti, vlonjat, kapesën ai kovë, jesh ju, pra jemi tamam në kulmin e shpërthimit, domethënë, të saj. Je do nga unë. Tash dëgjoti, ti djali, djali, se ti je mirë, ti do të kësha syrin. Faleminderit, faleminderit. Dua mor djal që në çdo gërm, në çdo gërm të thuash me zot lart jam vlonjat. Pra ta dallojnë spektatorë joni dashur që ti je vlonjat në çdo gërm që nxjerr nga fjalia, nga fjala. Dakord? Atëherë, gati? Atmosferë. Aksion. Jam vlonjat. A! Jam vlonjat. Jam vlonjat. E! Jam vlonjat. Ai dubon, stop, stop, stop. Çfarë dubon? Çfarë bën? U vëmë mos e fuajnë çdo gërm jam vlonjat. Po jo, ma, o, një gërm jam vlonjat, ka një gërm jam vlonjat. Po pse kaq trepër jeni ju aktorët? Edhe një herë thash në kuptim figurshëm. Pra njerëzit ta kuptojnë që ti je një vlonjat në çdo fjali që nxjerr, në çdo fjalë që nxjerr, në çdo gërm që nxjerr. Po pse duhet ta kuptojnë jetë vlonjat? U vlonjat ja, por kam në pasaportë vendi javlor, ç'i ua bën. Jo, se mos je rën në Vlorti. I rën unë. Jo, valla. Nga je tamam. E kam mungjitur me shkollën e marinës spin. Ha, bravo. Një marinari vërtet pra. Le ta provojmë edhe një herë. Pra, ti je ti ishe mirë, ti mos luaj asgjë ti. Ishte mirë, luaj sa keq. Ai është mirë, ai është. Unë jam keq. Po ti je ti, ti si je vlonjat tamam sa çdo. Me në ushta ka edhe emocion, edhe nuk e arrin. E morëm vesh atë, do ta heqim emocionin. Atëherë, atëherë le ta provojmë edhe një herë për herë të fundit, ju lutem një dorë të gjetje të fort. Fort, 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 fort. Gati, gati, gati. Pra, dy vlonjetër në varg të ngelur në mes të detit, po ikën rrjeta, kapesën e ikën vlla, nuk ikën vlla se vlla. Vazhdojmë, gati, aksion. Kapesën e ikën vlla! E kapa mor kryte nënë, se kapa për shësutit, se më dojlon më ikë mor o vlla! Ja, ja, stop, stop, stop. Nuk e bëndot, më të shmëndë, nuk e bëndot, po. Nuk e ti je një mjeshtër i vërtetit. Oh! Shiko, më pëlqeu kjo goditja që e shumë vlonjate, po do ishte pak më vlonjat, do më thënë. Ja, ja, ta provoj djali. Do me të ra una? Po, po. Urdo, këtë vlonjat. Një vlonjat i vërtet, një vlonjat nga ata që... Po një thash, mos zotri, a ka mundësi ta di ky spektator se sa... Që bale, mo? O pëse i re, mo? S'kena marrë lekt, mo? Gjo! S'kena marrë lekt, mo? Dëgjo. Do të pranoja me shpirë të plumë, po të qetë aman vlonjat, do më thënë. Po të qetë aman vlonjat nga të plumbat vlonjetër, do më thënë. Ja të provoj, djali. Oh. Shiko, me thënë drejt. Kjo javë ka qenë një javë shumë e zjarë diskutimesh në ekranet shqiptare për shkakun se Europa vendosi që të mos i hapë negociatat me Shqipërinë. Por për arsyet dhe shkaqet e vërteta të këtij vendimi, ne kemi organizuar një konferencë për shtyp, me njerë pas pak do të nabashkojnë edhe gazetarët, që do t'i drejtojnë pyetja ati, personit më të përshtatshëm në të gjithë këtë proces. Mirë presim, ministrin e jashtëm, zotin Gent Cakaj. Hajde lujë që mori shyret, e kalle grejt sa pasa lezet. Hajde lujë që mori shyret, e kalle grejt sa pasa lezet. Zoti Ministër, që ngjeni shumë me qefë. Mirë brama, Marin, mirë brama publiku. Faleminderit DJ që na e dhive këngën shumë. Faleminderit shumë. Mirë brama, Zoti Ministër, po më habit entuziazmin juaj. Jo, kam ne korrigjim të vogël, Marina, sepse unë nuk jam ministër, jam ZV ministër. Po, për para se të ikësh, kam diçka me të thanë, po kam shumë...
Mos më thuaj që... Elshova, prap. Ma priti mendja. Mirësonte nuk do të më shpjegohesh mua, por jo. Do t'i shpjegohesh dhe do t'i japësh llogari gazetarëve të cilët ti do t'i presësh, e gjithë hapësira është e juaja, unë po largohem. Faleminderit. Mirë se u gjeta të dashur spektator që jeni mbledhë sot këtu në Klanifornia, e unë du t'ju shpjegoj para jush dhe para publikut pse na thonë jo. Në fakt na kanë thonë një po, por neve na duket juve ju duket jo. Neve dim që është po. Atëherë ftoj me njëherë gazetarët tonë. Mirë mrama. Ulluni të dashur bashk moshatar. Pa dhe pak bo kështu. Po, para se të deklaroj të hapur këtë konferencë për shtyp, unë du pak me lak pak buzë. Atëherë, letë filloj me njëherë, se unë i kam bo edhe gati disa gjana për t'ju thonë, po letë filloj me njëherë me pyetjet. Atëherë, zoti minister, zoti minister, a mund të filloj unë? Jo, meti se është gazetar që i ka marrë pyetjet pak ma për para, po. Kur do bet? Përshëndetje, zoti minister Gent Sake. Po. Atëherë, zoti minister, është ditur tashmë që mbyllja negociatave erdi dhe shkak saj ndodhen shumë ndodhen. Çfarë ndodhi? Meti, nuk e kishim kështu në fillim, dhe ashtë tjera pytje, me gjitha te, po ju them që na e zhyti Makroni, edhe jam tepër i çuditur, sepse unë Makronin e njof personalisht, e shka ka më kesh. Ju do thoni, si e kam njohur unë Makronin, më thoshte Edi Rama, hajde shkojmë, takojmë atë gjysëm burë atje ku është në Francë, e shkoshim në shtëpi ti, e ai rrinte me Makronin, unë rria gjithë ditën me Michelen. Zoti ministër Caka, kush është Michela? Michela është qenushja e Makronit, e rrishim në borë edhe pshurshim në përshkurë gjithë ditën, edhe o, sa bukur, po na e zhyti Makroni, pyetja tjetër të lutem. Interesant, faleminderit. Urdo. Antigona Gjella e portalit Veshpikal. Urdo? Antigona Gjella e portalit Veshpikal. Të baft mirë. Atër, zoti minister, si e pritët vendimin e Europës? Shumë jam mërzit, shumë. U futa u mëllan vetë vete, e kur u futa në vetë vete, pasha ty brenda, mi gjenë baton. I thash, qka bënd ti këtu? Po ri, thash, se po vje edhe unë. Edhe i thash, mi gjabaton, jam shëmë i mërzit, edhe kam pijat natë gjithë natën, e jam dhe, jam bat tapë, 5 kile qëmsht. Aha, kuptoj. Pra, zotë minister, leta themi që ky është një ndër dështimet e tjera të radhës, por veçanërisht ai më spektakolari i kryeministrit Rama. Është gënjeshtër, ju nuk keni as ju as kush. S'keni dëgjuar asë një herë që kryeministri Edi Rama, që martë nga ditë tona, unë si minister i jashtëm, apo ndë një antar tjetër i kabinetit të qeveris, të deklaroj që nga janari dherim sot, se ne do t'i hapim negociatat. Ne nuk e kena thonë. Apo jo? Jo, në regull, atër, unë po u vërtetoj me fakte konkrete me video. Po? Me qizme, pa qizme, me taka, pa taka, me këpuc, pa këpuc, ne të njabim negociatat, ne të bëjmë antaret bashkimit e Europian. Shprebinje që Shqipëria brënda vitit 2019 do të hapë negociatat me bashkimin e Europian. Zoti minister,
Po, ndoshta është e vërtet, por do ta kenë deklaruar në ndonjë emision të orës 9 të darkës. Është orë që unë dhe bashkëmoshatarët e mi jemi në gjumë. E nuk e kemi në gjumë, do më thonë. Po. Zoti Minister, tash bolti, bolti, vazhdojmë të tjetri, bolti, unë gjumë. Vazhdojmë. Mirë mrama, zoti Minister. Po. Mirë mrama, tash unë kam përgatit dy pyetje për ju. Po. Po nisë me njëherë me të parën. Po. Ju jetoni këtu në Tiranë, edhe unë desha me ju pyet. A dini një lokal të mirë ku me pini i gotë birë? Për TV Klan, Idris Eferi, Beograd. Faleminderit. Klabe nuk di, me thënë, të drejtën, por mund të sugjeroj 2-3 kopshte me drekë, ose ndonjë çerdhe pa drekë, tjetri. Faleminderit. Po, urdo, me të siç ti kam dhënë pyetjet më përpara. A, një sekond, një sekond. Atëherë, Ministër Caka, atëherë, në salonet të larta të politikës, është bërë dhe është dhe aty. Meti, pse kënë ke kështu sot, djallë? Po, nuk është folur fare për dorheqje, sepse unë nuk jap do të dorheqje, sepse së mlen migja baton. Ramen nuk e len migja soros. E kështu me radhë, në qofë se do një dorheqje, shkoni kërkonja Macronit dhe grus ti bashkë me te. Interesant. Po, tjetri. Idro. Idro. Atër, zotë ministrë, ju me po për... Po, po, vazhdo, vazhdo. Në falë. Kjo marë pyetjet mua. Ju lutem, ju lutem. Atër, zotë ministrë, kam përshtypjen se juve dhe përgjësia juaj... O quna, ju lutem pra se... Në falë, këtë ndjesë, po këtë dritë, po. Zoti Ministër, po thosha se kam përshtypjen se ndoshta juve jeni duke ju shmangur për... O, quna, po bolli tani! Ej, hop, hop! Jo me fjallë të pista se ka edhe fmi në këtë salë. Jo, sigurisht që jo. Po, thjesht të pushonin, po thosha... Pusho, tjetri. Atëherë, mirë mrama, zoti Minister. E thabë mirë mrama. Kam përgatit dy pytjemi për ju. Ta. Po e filloj me dytën, me qitë parën, ja u thash pak më lartë. Atëherë, tash Tirana ashtë shpia jote, e ja më Prishtina. Atëherë, unë desha me ju pytë. A dini ku ka një hotel me 20.000 lek ora? Për të vëklan, Idris Eferi, Beograd. Falem nërës. Po, Idro... Me thënë, të vërtetën, unë nuk di ku ka, hotel nuk di ku ka, tarapati, tarapata. Por atëherë me lejen tuaj të dashur gazetar dhe i dashur publik, unë tash du të eliminoj një sensacion bezdisës që më mundon prej ditës kur na refuzuan negociatat diku në regionin gluteal. Më falë, qa do më thënë? Do të thotë që është të më kryu prapanica. Ju faleminderit, natën e mirë. Hajde Luici që mori shyret, e ka le krejt sa pas ka lezet. Prashtu shtë mëngjes dhe unë po vjen, ue, i mëngjes i edhe tjetri vjen, ue, pram vera vera vjeshta dimri vjen, ue, tyte unë më nuk je. Sa do që ne
po luajmë me qeshim, duhet ta pranojmë që në vendin ton ka akoma varfëri. Ka familje që momentin e tyre më të bukur konsiderojnë çastin kur shtrihen për të fjetur, sepse për fat gjumi është akoma falas. Çifti ynë tani do të bëhen gati për gjumë dhe shpresojmë që të kalojnë një natë të qetë. O, të bëj, o, primo, zigo, surprizë të bëj, po po ta të rëgohë afinë, se surprizë, gati, një, një, ditë, në tre. Abi, mo, abi. Po, të atua barku, hapi si të hëse të shumë. Që kjo, mo? Bleu, babalja në krevatë, se vdikim në sheshna, u këputë në prejetë. Ua, ua, u shme dhe ti, jamo? Je, vajtë, ati, thash mje, më të, është këshu, King Bed Size. Ua, e seza, shna gjedi. Krevati në topio më i madhë në planet. U shpesove gjithë këtu lekti, mo, për gjithë këtë të madhë, mo. E voda. E voda. E voda, krevatu një të 30.000 lekat. Po, ki është gjithë ki, mo. Ki është të flëtë gjithë pa dhati këtu brënda me ne, mo. O, kënaqë, mo. Dhe atjem që shtatë. O, dhe atjem, mo. He. Hajde, dhe atjem. Ta inakurojmë një. O, ta inakurojmë, mo. He, jenë në formë sot. U, që të ati, mo, po. Jenë në formë sot. Hajde, hip që këtë. U, që më bëre, mo. Hi, hip, po, jë. U, që më bëre, mo, thoma. U, që më bëre sot, mo, thoma. Hip, se vdikja, mo, hip, mo. Gati. U, po, unë bulo, unë bulo, mo, unë bulo. Po, unë bulo, po, nuk të shoash, unë buluar, unë duat të të shoqë. O, jo, mo, më shoqë, mo, më shoqë. Gati. Gati, mo. Gati. Jo, mo, gati. E, mo, alesh në mesi, në fundit. Jo, mo, jo. Hai, një, dy, tre. Dytre. Ki vali u qa me në të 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 të. Të Aho të fjo. Bije një, ti bije unë. Merë batanien të dhe që, po, ashue, mos të më dhjera mua, të ngellë të batanien ote. I ke, farmak i ke nga të. Janë, drogazina, tirana, përli. Oja, aja të që më duha. Aja të që më duha, të që më duha. Aja, natë e mire, pafsh në ndrë, sikur kemi drek nesër. Ua, të lumë të koja. Mona, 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 Mona. Mi më rëmanë. Ua, pihi. Mi mbrëma motor, mi mbrëma vlam, mi mbrëma popull, zemërgjër dhe tërë lëshuar i Gjiro Kastrës. Mona, Mona, Mona. Që shkjohë? Që i shpirt që nga vina, o, si fantazme e halë gjilësidet si ka vdekur. Mos është ajo, mo. Gjilësidet je të keshen. Jo, zotri, unë jam Mona, gjatë Monikë, kujdes shkruet Monikëshue. Mos ki merak, se nuk ta shkrua njeri, po. Kam ardhur këtu në këtë mënyrë të pazakont, motra dhe vlezër, sepse dua të nxjerr të keqen nga kjo shtëpi. O, na mash të keqen ti, ne të keqen e kemi shporu, nuk kemi këtu asnjë asgjë. Nuk më kuptuat, kam ardhur të shpor Edi Ramën që është e keqja të gjithë shqiptarëve. Nga ta shporë? Nga shtëpia juaj dhe e të gjithë shqiptarëve. Nga ka i me tirama në shpijin, po më ka vajtë në anekë, më na kokërën e u lirit, shpejkoj. Më na kokërën e u lirit. Na, më nati, unë kokërën e u lirit e roposa, më. O, he, më përshove zëmë. E kuptoj të ndëruar, prandaj kam ardhur dhe unë këtu enkas, pasi është Edi Rama, a i që ju kalën barkëtharë
dhe ju ka lënë në këtë gjendje të mjeruar. Dhe ju nuk keni të hani, nuk keni të pini, prandaj kam ardhur unë sot këtu. Jo, keni ngrënë, e kushta? Më falë po, sa po më thatë që nuk keni ngrënë asgjë, kujdes aty? Jo, keni ngrënë, ngrënë më këshu përses me kokosh deti e baklava. Do me thënë pas keni ngrënë? O, keni ngrënë, o, që për vitëri, tani o e tresin. Ne s'doham ditër ditës, jemi... E kuptoj, e kuptoj. Po mirë pra, kam ardhur t'ju zgjidh problemi që keni me pronën tuaj, me shtëpinë, me këtë kasolle që keni këtu, këtë... Kujti duaka... Kasolle, se nuk di që ta quaj, tjetër? Kujti, ti hashe... Kujti duaka kasolle, dimë? O, një plus një, që duham, nëse, kur jemi 5.000 vetane. Une, kjo e 3 fëmijë jemi, e vëllaj me nusën me 6 fëmijë. Mamaja, teze mamas dhe babaj që ka vdekur, s'kishim lekta varosim, e kemi lënë në vaska, dhe në banjë, në banjë atë me akur. E kuptoj, shumë mirë fare qartë është Edi Rama, ai që është përgjegjës, edhe jo, përgjegjës... Jo, si Edi Rama përgjegjës për babajnë, është tipi kadriu me makinë. Kadriu është tipi, është kuptojt, tipi. Kuptojt, edhe për atë është përgjegjës Edi Rama, se që pun kishte që ti jepte patentën kadriut, dhe kështu nuk do kishte shtypur për babajnë tuaj, nëse e vini kishte kokës. O, kadriu e ka marrë patentë një kote në Veroz, bo, qa thot ju, qa thot ju? Që në të u... O, ti, zonja maqinu, e si kishe, më falit. Monique, kujdes, ashtu shkruhet. Tani, unë kam ardhur enkas sot këtu, kështu edhe shurthjesht, palukse, sepse jam njësoj si ju, kam ardhur që të ulem gju në gju me popullin. Nëse më lejoni, dua të rri këtu gju me gju me ju, motra dhe vlezër, se shtëpia juaj si shtëpia ime. Ulluni, urdhëroni. O, ti, rofë që na ullë shpiton, bo. Doja të thoja që ne duhet bashkojmë të gjithë, që ta hedhim këtë izovallën e kryeministris, që është Edi Rama, që bëj zhvat, që bëj gabit, që bëha shpirtin shqiptarve. Do shtot kjo? Mirë. Jo. Leti, ki të nga qa u pithë, po leti. Prit. Ja kam një pjetje una për ti. Ta bësh. E o që me Edi Rama, e ku shovi? Ti të asili ty. Ti ashtu i mirë, shtitin, nuk e keni den. Ja lashtë të së i një atër muajt, dhe shpa këthe unë, ojo që. Djali mirë, o, se stari të shë. Të kështë të vjetë atë, shtiti, sa e ka njësur karjerën? 70 vjeç? Po. Me o që kanë lullet moshës. Titi është më i miri, edhe unë e respektoj shumë, i kam dhënë poste shumë të larta në partinë time. Po, mos ju vdes kur të marri mandatin, se. 70? Jo, është edhe. 62 dhe babajm. E din, pra babajnë tuaj e ka fajnë vetëm ai, Edi Rama. I cili ju ka lënë pa buk, ju ka lënë pa shpi, ju ka lënë pa katandi. Po, ju ka lënë pa shpi, ose, ku jetojmë në... Ju ka lënë pa fëmi. Ne dy kemi shitur, Amavri. A keni dëshirë që ta heqim Edirama të gjithë së bashku dhe ti jepni monës tepsit pushtetin që mona t'ju begatoj dhe të ham të gjithë së bashku bashkëpetitin të ham të gjithë në përshpia tuara? Ti të vishti me titin dashë në shpinë tonë? Sigurisht. Po, në ashtë atë që bëri babaj e refugit para të të diste. Po, që, po, ti qike më kejnë a Edirama, do të vishti ashtë bukën tonë dhe fukarajt jetë dashë. Miraj që në ambiti, edhe ti me titin, ku e një prejë dhe gjithë, jeni maskarenjë dhe poshtër jeni. Mora vesh apo jo, mora dhe pusho, mua të futa hi me koka ti ku jo. E po mirë prapë, dhe mua ti. Rini kështu si përksar, e mosu përfshet kur njerës, po mona ju doli hakut. Ju kështu e paskeni, dashur. Ku kujti ju a barësar ti moj, qara ti neve, plera pa lega ti, ora truri mua, vajta në bank të roqa lega, vete blej. Televizor në ata të shestë të palavatrishe mbra pa fare. Shtrishe t'i polqë. A, hoki, e kuptova, ju nuk keni televizor? Po si ku si... Keni apo nuk keni televizor, se nuk po i kuptoj? A keni apo nuk keni televizor se për nuk patë të t'ja bjerë mona? Të bjerë mona t'u. Jalla o zoma. Dinoj televizor që punon këshu me që mërë t'u. E po, unë nuk kam shumë të për, mu duhet i ki të shkoj në përshpira ku më presin me krahapur. Jo se ju, Praksarat e treqit. Në të kërë në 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 në
lirë të së vërtetës ju nuk besoj se keni ndonjë këngë që nuk dini ta këndoni. Ndaj unë e kam marr përsipër këtë lloj gjëje si tekst, po. E kam marr përsipër, do të nisim tani më një herë me këngët e përzgjedhura. Në momentin që kënga do të dalë, ju do ta vazhdoni tekstin. Nëse nuk e vazhdoni tekstin, ju do të lageni. Ja ku e kemi ushtrin ton, jemi armatosur të gjithë. Andaj, shpresoj që unë të fitoj. Do ta nisim me Brunon. Gati. Këngën. Shëtit në arat gjata, një disparit një. Tu i shëtit në arat gjata, një disparit një. Ne të dy na zuni vapa, rame fjetëm gjumë aman. Ne të dy na zuni vapa, rame fjetëm gjumë. Po e ti të këmë gëzën, është me basadë. Informacion që Bruno nuk i dinte këngët e Elbasanit. Gjenim. Po ti mos e mo Klajdi. Po thash për sa tjera ju kishit gjetur më të thjeshtë. Konga e dytë për Klajdin, regjia gati. Njero unë shoki njeri se t'ja bëjt ani. E po nuk e pleva do t'a bëj me porosi. Më në fund e mora dhe e për të dy po vi. Sa për kur t'a shukë dhe shu thusta njeri. Gjitë dyqane ti kërkova, rrës qytetit ta në mban. Por fustanin që të zjova, jo vitrinat nuk e kanë. Kurën den moj vas pazari, fjeri plak e ndes. Fustanin me dziza, te koka janë des. Fustanin me toka, hajde dhe moj fjera keja. E kushta dhe u e kushta da. Hajde dhe moj fjera keja. E a i bjari që të ka. Hajde dhe moj fjera keja. Nuk me ecë. Ha? Ma kishin më... gjithë dhe nga fjeri, si kaj. Sot më të shtoj sfida. Tjetra, bus që është goca, ti. Po. Po në këndoj bashkë me kolegon, këtë më vjen kesh. Ja, këta e dim e dim, lëshohi e lëshohi. Hey. Bus që është goca, hajde në dricare. Bus që është goca, hajde në dricare. Djali tri beqare. E bus jes djali. Djali tri beqare. E lake, lake. Lake pupu lake. Lale në cato. Që vole marajke. E lake, lake. Lake pupu lake. Lale në cato. Marinën. Që vole marajke. Dijon me tekse, vështire ke. Më duke se këto gota ti kanë marrë kotë këto më bërë. Ju më bërë një dorë t'i kini e gjithësësi. Dajo, Bruno, prapë. Kë dajo, ma? Nise kënga. A, këtë me dajo. A, këndohet të shi. A, së për në zinë në kënjë. Dajle. Dajo, dajo, gjani. Ska që, ska që, ndale, ndale. Zapet, nani. Ska që, ndale. Po ama mërgati, nëse kam një muaj, se kam suar të këngë, nëse kam suar. Lage, shpejt. Lage, ligoca. Vazhdo. Mjafton, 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 mjafton. E mbaruan të rujë, këto s'kam për mua, dhe po e nga trova, ska që. Jemi mirë. Shumë mirë, bravo, hajde, do t'i gjesh zjarë. Buku shumë, pashtë. A, më janë të gjemë. Ti më duke shimërsi, unë jenë masi në vili. Të vazhdoj kështu i dashur, tani jo nuk ka gupti. Ajo do kur ti më doje, tani jo nuk të hetë më. Tani jo nuk të hetë më. Ciao, po të lë, unë të lë, nuk më leti. Bash, më duke si përmi. Unë të lë, nuk më leti. Më duke si që ti. Ej, tërë gjimnazin. Parimeje që këmë më bashk. Gjitë gjimnazin e kemi kënduar të kënjën. Dëgjoj, dëgjoj, që t'jemi. Jo, do t'jemi sinqert. Prit, prit, do t'jemi sinqert. Bruno, për isë vërtetës e mbajta pak me hatër, Klajdi. Se dija që do e dinte këtë këngë. Do t'rokite, Rudo, do t'rokite. Një sekund, një sekund. Pëjtë e për. Nuk isha asë gjotë tendencioze nda ide. Sfida kam baruar. Nuk pjeti mbytur nga e lagura. Dorote do mbytesh. Pse ka ndo një këngë që se di?
Kafe, jepja. E gjion, pun për ne, e kam dhe kolek. E po kjo është me ilin, dhe shi me 17 këngë. Jo, do, këndoj. Cila? Oj, lulia jon, me limona, o. Vazhdoj e Klajdi. Edhe ta di nuk e vazhdoj tekstin e kësaj këngë. Shumë që, më lakni. Lagini, gota. Lagini, gjumë, dhjo mua. Mjafton. Se kisha që të stunë e parë, Paula. Djemë tani të të bëjnë gati për performansë në thuaj. Që të stunë e parë, kisha Paula, dhe ashtë e putimi të lartë në Klanifornia. Ju valenderoj shumë, për gjithë ka që përdhuruat sonë të këtu. Djemë të bëjnë gati për performansë në tyre, lulien e vërtet. O pra të vërtet, ose kjo e zjodhi ka për. Lulia e vërtet tani. Marina, na, na, na. Hajde publiku. Hej! Are këse e kënash të gjithë bash. Shoj! Hajde me shumë plaka po asoj! O lulie, o lulie, plumbi para, karona, huda e mar. Vaj, atanona, huda e mar. Vaj, huda e mar, huda e mar, në nëm ka thonë. Lotë për faqe, ja kom donë. Vaj, lotë për faqe, ja kom donë. Vaj, o lulie, o lulie, Ga për sjell të franku i shpis, u shilot me sel shamis. Vaj, tu i shilot me sel shamis. Një program që ka pasur një histori tepër të gjatë, shumë i ndjekur nga publiku, por nuk parandodh që nëse të duhet të ndryshosh moderator, të ndiqet po aq sa i pari, madje ndiqet edhe më tepër. Kjo sigurisht që nuk ndodh në jetën reale, por ndodh këtu në Klanifornia. Zonja zotërin, të doja që ta mirëpresim moderatorin pak të njohur të një programi shumë po shumë të njohur, sikurse është Opinion. Mirë se vini në Opinion. Unë jam Berti Fevziu, kushuriri pari Blendit. Blendi nuk ndodhet, është akoma me pushime. Më dërgoj një video në WhatsApp, ishte bashkë me Baton Haxhin, me një tribu vëndas afrikane dhe të dy po hidheshi këshu. Hup. I thash Blendi, të lutem, mos ta fëlliq fisin. Tha, të lutem, mbaj emisionin se më fëlliq javën e kaluar. Kështu që këtë javë kam bashkuar forcat, jam përqendruar dhe do jetë një emision i përkryer. Ju lutem, regjia, më nxirin mbrapa sondazhin. Për ju që votuat javën e kaluar kur ju pyeta a jam mund më mirë për emision apo Blendi, keni një mundësi të dytë të thoni a jeni penduar që votuat që po Blendi dhe jo unë, keni mundësi ta votoni prap. Po jo nuk e di, po jo nuk e di. Unë nuk e di si votuat për Blendin, po unë e di që jam më i mirë dhe do e marr këtë punë se s'bën. Atëherë. Ky emision që po transmetojmë tani ndiqet live në Klan HD në Shqipëri, live në Klan Kosova, Klan Maqedonia dhe në Klan Mongolia, i cili sigurisht akoma një kiosk e vogël në zhvillim, por do e bëjmë flag, do e bëjmë më të madh se Klan kemi këtu dhe Klan Mongolia do jetë mbreti planetit. Që ta dini. Dhe aty do shkojnë drejtori përgjithshëm. Përpara se të njohë me të ftuarit VIP për sonte, ju rikujtoj që çdo gjë që ndodh këtu për politikën është kot. Në të vërtetë, pjesa më interesante është pjesa e katërt, në të cilën kemi përgatitur një material për rikthimin e sëmundjes së lopës së çmendur, duke marrë shembull një antilop të antiçmendur. Domethënë një antilop antiçmendur shpjegon pse është çmendur lopa jo e çmendur. Menjëherë, ftoj panelin prej katër gazetarësh. Vjen Medveliu.
Idro Seferi. Antigona Gjella. Imbrëma. Dhe gazetari Mirin Trek Bukurosh Balgjeri. Eftuara që do vendosin para këtij paneli të tmerrshëm dhe bombastik gazetarës, të cilët do ta bombardojnë pyetjet e tyre, është jo më pak dhe jo më shumë zonja Monika Kryemavi. Blendi nuk i bën, unë i bëj. Mirëmbrëma, Fevzim. Pikë së pari, doja të thoja urime për emisionin e ri, po ecën shumë mirë. Ndërkohë, doja të thoja që herës tjetër, kur bëra të sondazhin, unë kam votuar 10 vota vetëm për ty. Për mua? Po. 10 herë? Po. Më falë, zonja Kryemavi, pas keni thyer rregulla, se vetëm një vot lejoj, një vot në një njeri. Po, besoja keni marrë dorën këtyre gjërave, nejse. S'kisha bërë ndonjëherë nga këto, megjithatë ju e dini, ne nuk bëjmë zgjedhje, madje ne ato i bëjmë të parakoshme, po të duam, se unë kam parë Filxhanin një ditë që ulë aty, edhe pash që po të duam ne, i fitojmë zgjedhjet me LSI-n 80%, PD-ja me 45%, PS-ja se çfarë partitë vogla me nga 10%, po të duash më të pyesësh edhe këta gazetarët. Jo, më fal, zonja Kryemavi, ju lutem këtu. Pyetjet këtu i bëj unë. Dhe në qoftë se më do qefi mua, mund të bëj ndonjë pyetje edhe këta. Në rregull, nuk jam blendi, unë jeni mësuar me blending, kështu dër flisni bëni rrëmuj. Po dhe unë nuk kam ardhur, nuk kam ardhur të bëj emisionin ty, kam ardhur të çaj hallet e mia. Të lutem shumë. Met. Faleminderit. Met Veliu Lander. Zonja Kryemavi, ju vini nga një tur takimesh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mund na thoni se çfarë personalitetesh takuat atje dhe për çfarë biseduat Met Veliu Lander? Skandaloze, do thoja, sigurisht të pyetja ju a ka dhënë personalisht Edi Rama, Fantazia Zero. E dashur zonjë, s'keni pse fyni, jam një gazetar me karrierë të lartë dhe s'keni pse bëni batuta kazani dhe denigroni figurën time. Më falë për figurën tuaj, për cilës më bëhet vonë fare, kuptohet. Tani, unë do thoja që po, isha në Amerikë, kujdes shkruhet Ameriqë, dhe do të Amerikë, isha atje dhe takova shumë kongresmen, ndërta kongresmenin Olson, kongresmenin Costa, gjithashtu ata janë shumë të shqetësuar për gjendjen politike në Shqipëri, ata nuk i zë gjuminatën, unë i kam quar atyre, se kam ardhur me trajs me vete, i kam quar bustin e Tit Vasilit, të popo, e kanë gëzëndur me mjeshtëri artistat, artizanët e artistikës më gjeni, kujdes shkuet artistit që e më gjeni, ledzohet artistike, dhe ata nga anë tjetër më dhanë mua armën me të cilën unë do të hedhë poshtë qeverinë, sepse ata në ndjekin sigurisht. Ndërkohë nga anë tjetër unë takova dhe Beberexhën, nuk e di a dini, unë kam kushuri Beberexhën, por nuk është për bebe, është rritur tani, nuk është ma bebe. Ndërkohë nga anë tjetër kam takuar atje edhe Teutën parukjere në Mqganë, kam takuar gjithashtu Kozmaj, në cili punon atje në Detroit, është peshkatar, dhe i mora gjithashtu votat e diasporës dhe ja ku janë këtu votat, ata ka votu. Po më falë që Kryemavi, atë timin e takuat, babajnë tim. Tërko, unë nuk jam si Edi Rama, pra nda këto zarfa nuk kam dërmën t'i hapë, por kur të hapen ku ti, do t'hapen dhe këto zarfa me votat. Zonja Gjella, keni një pyetje për zonjë Monika Kryemavi dhe bëri monodram. Sigurisht, Antigona Gjella e portalit Veshmikom. Atër, zonja Kryemavi, a nuk mendoni se ka ardhur koha që ju si LSI të bashkoni forcat bashkë me presidentin e Republikës edhe të kryoni një opozit frontale? Po, unë mendoj se prezidenti Republikës së zoti Bamir Topi, bëm shumë mirë. Jo, zonjë, jo, më falni, është prezident është zoti Ilir Meta. Ilir Meta? Likja. Ilir Meta. Unë mojti, zonjë, nuk e njohë fare Ilir Metën, ma dje dhe një ditë që e pash aty në rrugë, thash, a ka mundësi një minutë djallë vëgur aty, thash, ka mundësi të sem diçka, tha, jo, nuk të flasën ty, ti, ajo që i rrimë brapa lullë bashës, oh, po deshe, thash, për e madhe fort, ti nuk u flet njerë, unë nuk të flasë një qitë derë, dhe që jam bëlla gojën. Në regull, në regull, a ishit ju në takimi që organizoj presidenti me liderat e opozitës?
Jo, nuk të thash, pra nuk e njoh presidentin, por unë çova atje Tit Vasilin me një mision shumë special pa? Dhe ai e kreu misionin me shumë rigorozitet. Ja. Çfarë janë ato? Çfarë janë këto? Ha. Këto janë kur i ka në Amerikë, çfarë kishte bërë ky Ilir Meta? Pa? Më kishte ndruar bravën e derës dhe unë kisha ngelur jashtë mes katër rrugëve, kisha sku ti kam dhe vajti Titi dhe më hapi. Ju nuk keni një shtëpi të dytë? Jo, absolutisht. Jo, jo, jo. Ja, ato çop shtëpi që kemi do me kuzhinë, rrim bashkë. E fani tash se mra audienca fare, ju lutem. Ju lutem të keni gjysëmore që flisni na tregoni, nuk njih keni ju Ilir Metën. Të lutem ta bëjmë bisedën serioze, jeni mësuar me Blendin dër, flisni pallavra këtu dhe nuk thuhet asgjëre vërteta. A mund ta bëjmë çështë serioze? Ju lutem. Sigurisht. Kam një pyetje për gjithë ju. Kush di si montojnë këto DVTB 22-sha, se kam një muaj nuk shumë televizor. Si ti futa të fisë në mrabë. A mama më ure. Që kur hoqën kanalet pa pages, kam bler një nga këto DVTB 22-sha, por nuk di, janë tre fisha, një blu, një roz, një kuqe, dhe po fut dy vrima ka, nuk di qatë bëj. Ju lutem, më nëzini sondajin nga mrabë. A duhet zoti Aleksandr Frangaj, pronari, të vëklan, të më dërgoj mua, Berti Vevziu, një teknik në shpi, sa të më lidi, DVB të dyshin. Ju lutem zirin, po jo, nuk e di, po jo, nuk e di. Votoni gjithë po, ju lutem, se nuk kam qashon, nge leuke parë që jakë të vënë, ju lutem. Të ju lutem, votoni po. Ju lutem, votoni po, ju lutem, votoni po. Vazhdojmë. Zoti Veliu. Idro, më falë, Idro. Idro, gjatë hidraulik. Nuk po ka problem. Atëherë mirëmbrëma zoti drejtuesi i emisionit, mirëmbrëma publiku, mirëmbrëma paneli, mirëmbrëma mu dhe mirëmbrëma zonja Meta. Meta, sa të me. Unë jam Monika, gruaja e Ilir Kremadhit. Po ju kërkoj ndjes. Atëherë po nisim më pari me pyetjen që kam përgatitur për ju në lidhje me qëndrimin tuaj gjatë vizitës në Washington të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Atëherë unë një javë më mbrapa do nisem se kam një konferencë tepër të rëndësishme në Washington. Dhe desha më ju pyet. A dini ku ka një lokal të mirë ku më pini birë çeke për TV Klan Idro Seferi Beograd? Më lejo të të them vezi, se kjo është skandaloze. Ne kemi ardhur këtu me hallin të hedhim ato të gjatin të zohallën e këtij ministrisë. Ky ka hallin ku të bi e ku të hajë. Shqiptarët nuk kanë ku të hajnë, se ai i ka kapur të gjitha pushtetet, ka kapur diasporën, ka kapur edhe kryeministrin, ka kapur edhe të gjitha. Sekond, çarova fare, më falni. Kemi lidhje të drejtë për drejtë liderin e paprovuar kur të shqiptarëve, zotin Kreshnik Spahiu. Ju lutem regjia. Spahiu. Ku e kemi? Fevzi, të lutem. Nuk më dëgjoj, dua të flas tani, të lutem, sepse kam pritur gjatë, por nuk mërzitem. Okay, sepse shqiptarët kanë nevojë. Ata janë lodhur duke pritur, prandaj nuk mërzitem. Shqiptarët kanë nevojë për lider të vërtet. Po. Kanë nevojë për një lider i cili përfaqëson denjësi shqiptarët. Nuk kanë nevojë për qelësira, nuk kanë nevojë për ndyrësira. Nuk kanë nevojë për ajdutët që i kanë vjedhur gjithë këto vite. Shqiptarët kanë nevojë të ndezur zemrën, Fevzi. Më dëgjoni gjithë ju aty dhe ju gazetarët. Po ju dëgjoj, ju dëgjoj. Nuk bëni as detyrën tuaj. Shqiptarët kanë nevojë për emocion, për lekë, për energji, për gjallëri. Shqiptarët kanë nevojë për makina AMG 6.3. Nuk kanë nevojë për makina naft 1.4. Shqiptarët ka oma. Po bën fole se jam me Blendi Fevzin, po bëj politik. Të lutem se jemi në kulm. Të lutem, po të rrë oma, po bën ali. Jemi në kulm të audiencës. I kam për gjik më të matë sa rënë e ma. Dërpritë. Më falë që pra. Zi, sepse plaka më shqetson e pasere, do që unë gatuaj omlet. Atër, them gjithë shqiptarë. Oma, audiencë është maksimum, po bën tani. Është në maksimum, bra audiencë. Po nuk mund të shikoj audiencë, më zotrin maksimum, të lutem. Fevzi kërkoj ndjes audiencës, ju them shqiptarët ka nevojë për emocion, ka nevojë për gjak, për energji, ka nevojë për poezi. Alala, o rezilo, katil, alala. Dheri kërëni ty turfanda, shqiptarët ka nevojë për turfanda, Fevzi, ka nevojë për turfanda, ka nevojë për vajza nga Durrësi, si ty ka plotë. Mos me ndohë se je vetja, këtë ke kokë. Okej, ndërpriteni, ju lutem regjia. Hiqen. Leni ashtu në sfond, le, rria të lutë. Poshtë. Me le, të vëci, atër
Doja të thoja me veliu lander, ky ka rëshqitur fare. Ky nuk vet në plak, ky nuk është, ky ka rëshqit, ka ikë në Belgjik, ka rëshqit, nuk e kuptoj. Doja të thoja këti shpëtimit që shet makinat përdorme, që në qofë se ka në i halë dhe do të shqetsohet, ta zgjidhë mon aty, priti këto nja dy feta në dark, të vendosit e sytë se mu duk shumë i shqetsuar. Faleminderit. Balgjer Bukuroshi atëre, zoti. Kisha një pyetje për zonjën Mona. Bol, fole, bol të nga që mëndë bol. Një bol! Po një pyetje për... Bol! Po një pyetje për zotri... Bol, bol! Fevziu ka pusho, unë kam bol, kam gjedjen time. Po një... Bol! Po një pyetje për zonjën Mona, kisha. Bol! Po i kam shënuar të gjitha... Bol! E mbyte bol! Po të lukë e më zotri i ka... Po i kam shkojtë... Po i kam shkojtë të gjitha... E mbyte bol, e mbyte bol, çanake, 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 çabohet, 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 e mbyte mor DJ. Ky është opinion për sot, ju lutem largoni nga skena. Pa një pyetje mor zoti Fevzi, një pyetje. Mos haroni pjesën e katërt. Antilopa e çmendur me lopën e jo çmendur. Dishin të zmanderat fantastik, ka unë Berti Fevziu, natën e mirë dhe miru pafshim në opinione tjera. Natën e mirë. Ama, ka të pagë. Kush ishte ajo e funit? Ishte, si më duk, si këto mua betet që u kanë pasbom klasa, në pusho të gjithë klasa, në ngellë që t'i këshu. Mirë se keni ardhi, erë. Radhën e kanë halët. Bëj shaka, bëj shaka. E, me thonë drejten, nuk është se bëja shaka, se këto dasmat janë bo problem. A? Ore, kur maro vera, e keni vonre kur maro vera si janë shqiptarët ka leket? Grob, grob. Grob, për bile si shoku imi shkreti, kishte qa e na starin. Se thas ngell pa gjotha. Po shife se... Qa, ka ardhë këtu e i shokuim? Ajdi pëse themë vla për dasmat. Se dasmat me vërtej që nga korin, se do thonë ju, jo pës kena nga pushimet, ore nga dasmat, ore. Nga dasmat. Ajë keni vonë re ju, ajë keni vonë re që gjithë gratë shqiptare martohen më korriken e ngusht. Pse do thonë ju? Se më shtator fillo shkollën. A i keni vonë re që gjithë prindrit i thonë kalamojve, më qafsh mu mos hajtë më dasëm se duhet me ilonë qoke në për ju. Ska në vaj e vla, i bi 5.000 lek për 2 kalamoj. Si këtë radhune, pata këtë verë, 7 dasma për ju themër. 7 dasma, pjaku im shkoj të umor kredi. E në efort, am vuni mu kolateral. Tha, nuk da e paguj ka stile, tha i shalla për të morin. Po është e pa mund me mërvla, se dasmat shqiptare, unë si kuptoj fare, me thonë drejten. Se nuk ka fare jërë barazi gjinore mërvla. E pëse se erdi i herë nusja me namorën e qunave? Me vërte e komë, mërvla, pëse se erdi i herë nusja me Ferrari, për shemull të artë të morë? E në qunit të dalë ka dera këshu. Të i hupë shok të rizë. Filojnë në përnet të thonë, sa bukur, na ka dalë dhondri. Pse e vla vetëm femrat, se mor vesh këtë mua betër? Pse për shemull mos filojnë në përnet burat, thashe theme ata gratë e lagjes? Bravo kja gruja, e morit virgjër këtë burën, bravo. Po pse mërë pse, nuk e mërë vesh, pse është kjo, pa barazdi gjinore mërë vla, nuk e mërë vesh. Pse për shemull e në net dit në partë martesës, mos ndirin quna qërqaf në bardë për jeshtë. A mo të bardë?
Nese jerë, se du me niske dasma. Dasmat janë halë, mërë, dasmat janë halë. A di pse thënë që janë halë? Janë halë që pa fillu hala. Ku do ullë që të ftumit? Nuk fëllë gjaja me halën. Nuk fëllë daja me tezën, si ti leme i tavëllin, mërë, si tja bëjë. Mirë kjo, po maroj kjo. Filloj kërcimi. Filloj kërcimi, e ne shpërthejnë gjithë të kërcy, dhe e forta është që gjithë dasmat leje në orën 9, dherë në orën 11, ka ardhë vetëm DJ-mi i shok në vetë. Se gratjen të u bo gati, fillo dasma, e në maj bukra, fillo dasma, a e keni vonë re që më gjdo dasëm shqiptare, është i gocë që bo si e të shmenë me. S'le rrath pa kërcy, s'le vend pa dalë, edhe ma e forta, se njef asë një oni. E, kom me vërtemër, vla, nuk e njef asë një oni. E në gjithë quna t'jon këshu. Ore, njef kushte? Se e forta, onë e ma e mira, gjithë kone e hel, me i thonë e i laf. Po hiku kjo, kalo ora, janë për herë i qivt burra, shë geni vonë re, janë për herë dy veta ato, që njoni rikëshu si dru i madorën, e në tjetëri bëkshu agrobacina. Sigur ka punu i muj me albinakon. E në gjithë ropë rinë të i pajnë, mos me i lonë, ke gjithë dalin kështu të i bo video. Me demik. Dhe mas na i per lashku, gjithë sala ka morë zjarë. Gjithë sala janë të kërcy për qef në vetë. Shef njonin me bishë synit. Oshtë vetëm 2 metra largë banjës. E në okëshu. Edhe e forta, kure shef që sa hynin banjo, të vjek shumë u të gjithë sala. Bravo, bravo! është pelë për vla, është pelë për them. Dhe masnaj, ka kalu koa, ka kalu orët, vje ora 2:03, e në shef këte mosh në 3 që janë këshu. Masnaj shef gjithë gratë që janë me kalamojt vegjel, jenë gjithë ke guzhina. Si ka ardhë ora këtë. Këtu shfaqen gjithë gratë e fisit. Shofin situatën që se ka kush menjen. Qa janë mish portokale? Fut më qëndë, kape fut, kape fut, kape fut. E në ma e forta, sa i shef në njone, i në këshuqë. E forta, përgjigja që japin të gjithë. Kena i shenë ke shpia në për... E që i bokit mishit ju rrugës. Ora, këtë e po vetë dhe hala ime më vla. Por ta shofë është halën time. Imagino, gjithë thonë, kena i qenë ke shpia. Imagino, të kishte pas fisi ima që shumë qenë, do kishin bo olimpiadë. Me qenë. E në hala ime, ta shofë është e qeta te, këshu filo gjithë me molë, për të kalcen, gjitha, futë në qese, futë në qese. Herën e funit, mirë që i foli, u bo problem, kështë e mora kamarierin me veta, vë. Pra na i them, me zor, me zor, me zor, po pres, kur të fillojnë dasmat e brezit ri, e në do hynë direkt në sfond me kongën e jonë këzergës. Digi ding, digi ding, digi ding, wow, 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 wow. Tere Nikita, banana clips për gorillazën, Chiquita, Rikita, hu, babi digital, ale hu, na e rikita.
se digital. Rivele regal, do birobe critical. Gjojnë shumë i madhë në logi ritual. Skopi kodi lal, që shërulli val. E pisi volam, o pi kontrolli zdal. Aj si abonezi, bu qeshin si beba. Keshi erdë veshim, dha sot jena verba. Shabonin unë e qela, amo veshë të derda. Riva erdhin klëbë, na dollim për serva. Nogi, gënja bost, tu bi gënja lost. Na, spina shampejnë, që qojnë a pësht. Dangerous në klëbë, qojnë a pësht. Telefon, man, shkelu, pojnë a pësht. Ku më buen mëve, se një dupë. Pone me cigare, jena botu. Etapat dhe aventurat e një jete qiftërore mund të kuptohen vetëm duke i përjetuar vetë ato, ose duke dëgjuar këngët e Bleonës në rendin e duhur. Sigurisht edhe me ilustrimin e duhur. Historia fillon me një djalë tepër kërkues i cili tani do të shkojë afër Bleonës. Mirëmbrëma. Ju kërkoj ndjes, desha të bëj një pyetje. Mirëmbrëma. Mos jeni gjë jetimore. Urdhro? Mos jeni gjë jetimore. Jetimore? Unë? Po. Jo, pse? Sepse kam një dëshirë të papërmbajshme t'ju mbush me fëmijë. Falë, mos jeni gjë pikë shumë i cëjuve? E pra ju e kuptuat se ai djalë nuk din as pak se çfarë kërkon një femër. Ai shkel në të rast të kalbur që në takimin e parë. O Marina! Jo. Jul, që do këtu? A, më tri edhe unë të kë numër jamë, se vjet Bleona që rreti këtu, mos të futem, unë është merdë. Jul, fëja la me të burri, mos le namë, jaf tani se po bëhet fjalë për një qift, që do ti këtu, s'ke lidhje? A janë lokal këto dy? Po janë lokal. A kanë nevoj për i kamarjerë ti mori porosinë? Po ha, kanë. Futet Bobi. Bobi, vetëm tani, ja? Vetëm tashi. Edhe do t'alësh. Vetë. Na e prish numër. Duke t'alë, duke. Si kaluat, mirë? Si e, mirë. Wow. Si jeni? Si jeni, mirë. Qa do merëni? Asgjë, largohu pak se kemi mua bet, lutëm. A ma merëni gjotë e shimë? Largohu pak se kemi mua bet. He, mirë. Juve, s'ka vullëm. Juve, qa do merëni apo pas keni marë? Largohu pak se kemi mua bet, lutëm. Largohu që. Ome, do me gjujte? E, do me gjujte? Jo, nuk du me gjujte. Largohu pak të lutëm. Si lutëm. Oshë mirë, oshë mirë. Falë, keni qënë në njërë në Firenze se kam një shpia të këshu, në 426, një penthouse është këqyri. Në Firenze? Yes. O zemër, po unë bëra ditlindje në Firenze, më zemër, ma organizojë kretari bashkisë e kam mikë. Keni një halë të në Firenze të azithun? Unë nuk kam asë një halë, kam vetëm halën tëndë. Të duket si kur kam halë unë? Jo, kam halën tëndë, që kam unë halën tëndë, si të... Ore, nuk kam asë një halë, thash. Okej, ndrojmë temë. Të përqenë ajë Bentley aty ashte, pe atë Bentley në... Kush më, nuk e shafë? Ajë Bentley beige, e kam blerë beige që të kombinoj me gjaketën. Aaa, makina jote është ajo? Po, makina ime, sigurisht se kujtë. Shumë e bukur që në ka. Po, fatë kësisht mua më përqenë avionët, jo makinat.
Seriozisht e ke? Me shumë seriozitet. S'ka si problem, por që përqenë avionët, me gusto është ajo? Kur dhërë? Që ke qërë me umarë? I vogël këj për mua. I vogël? Pa. Shqyrë që vim të përgatitur se... Ore djalë, mos të duhet gjë në i terapist ty që vjen këtu pa më thënë si je, pa më pytë si je kam emrin, pa ditë kush jam fare, ti vjen edhe më fletë më për Bentley, më fletë për aviona, a jenë të reziti? Që ose duhet në i terapist të pagu në të rejote, s'ka problem. Kamarier, si li dopje whisky këti tipit, se pas ka haltë madhë, vla? Pa tjetër, pa tjetër. A mi thash që i duhem? Përdojni. Verit e logaria ime, pëdeshe. Përdojni? Verit e logaria ime. Pa tjetër të e juja, kësë ka logari fare, që më përruar. Shiko. Shiko, që t'ju a them juve tani se s'pata që koqë partë, t'ju a thoja që kjo është lokal i onë me emrin tek tavolin. Sepse në këto lokal është vetëm një tek tavolin. Të të. Të të. Interesant. Më sim një të të, se mund të më duhet. Një të të nga këto shpis. Pa. E do kaq? Historia e tyre duket se po merr një hov të ri. Djali ynë, tashmë më shumë se i guximshëm, ka vendosur që takimin e radhës ta realizojë në një hotel. Po po, e dëgjua të mirë, në një hotel. Ore, ikur në blerat. Të solla avion të madh, të tregoj që kam qëllime serioze, e kupton? Ore, që nga interesant, ti! Që e ti, vëlla? Vërtet, jam interesant. Përveç e interesant, unë duha të tregoj... Nuk e mirë, nuk e mirë, unë thash jo, thash jo unë. Leona, më lërë shansën të shpjegojmë, të lutem, të përgjërojmë. Dua të të tregoj, që të dua vërtet, nuk dua nga ty atë që duan të gjithë, nuk jam të gjithë të tjerët. E që dorën, e që dorën. Pra ndaj ke rezervuar darkën ke kjo hoteli këtu ti, se si gjithë tjerët. E po, në hotel shumë kotë për që jemë brënda. Brënda ku? Brënda më në kuptimin që është freskët jashtë, me që është behare, kuptonë. Mirë, mirë, se po të gjoj, urdro, qa ke për të më thënë? O, quni? Oh! Kemi rezervuar një tavolin këtu, ke kjo hotel. Oh, pas ke njërë për hotel, e? Tavolin, tavolin. Tavolin të restoranti, se është zonjë vajtë. Që thonë gjitha, tavolin, po gjithë të dhomat. Jam su me këto. Po mirë nese. Qa dhome e do, të gjërë? Ombret, ombret. Burdo. Tavolin në restorant. Po, po, kështu thonë gjithë, tavolinë në restorant, pas e shkojnë o të banjo dyshe, o është si pra tje. O, cuni, se kemi një muabet shumë të rëndësishëm për të biseduar. Vajza, në dhoma nuk bot muabet. Si ta dish, kemi muabet, thotë, s'ka atje, atje vetë tëmë. Bleona, falë. Do më leo është një sekundë të zhvesh petku në politesës, mund t'ka luj pak unë aty t'lutem. Jemi për restorantës, jemi për restorantës, sa që jemi për restorantës. Të lutem, mos të zi. Një tavolinë restorant. Êshtë gocatezës, e? Jo, kjo është dashuria jetës time. Dhe nuk të lejo të ofendosh. Okej, dakord, atëherë, më lini t'ju gjej një dhomë të mirë në restorant, edhe, po jo si edhe, qelë qatë e karigës të restorantit. Si te? Leona. Dashuria jetës tënde? Dashuria jetës time, dhe që të vërtetoj, kam ardhur i përgatitur. Në të gjoma. Po mirajtë që po të që. Të tishë që unë bëjtë gjdo gjë për ty.
Me letër. Se na çakordoi këy. Nuk më la doja ta thosha që në fillim. Unë e kuptoj që ti Lyp Tiger no board dhe Low Rider Pink çdo ditë në shopping, unaza bling bling, fancy things, sweet dash, a një milion, në darka porosit Lex, Dom Perignon. Hey, shari, unë nuk jam dump, nuk kam pare me gjyqi Donald Trump. Mos më ndoj që s'kombrina, mandarin, je shku shumë largë, më ke hypë mbi shpin. Lego, come on, po flasë seriosisht. Më jep një shansë të dua. Zemra, atër për ty unë që kam oksigjeni, yeah. Djeli, yeah. Toka dhe qeli. Je. Yeah. Ti vdes për mu. E di. Dhe te ke pranu. E di. Diamantin të thashe du 10 karat. 30. Okej. Okay. Dhe mos harot bësh prova t'ishim mirë në shtrat. Check it out. Jam lady me klas, unë dy her nuk flas, por jam e rezik shme si janë traks. Funcionë në mëngjes, në shtrat dua pra. Dhe Befas ndodhi. Pavarësisht kërkesave të tepruara të vajzës, djali u tregua në lartësi të situatës dhe rezervoi plot 2 javë në Maldive. O zemra. O shpirti im. Më thuaj sa më do. Sa të dua? Pa. 100 ca kile. Më tani më thuaj. Unë për ty vras planetin, moj. Jo, më mos vrit planetin, më thuaj sa më do. Të dua shumë. Do jemi bashkë gjithë jetën. Të premtoj që do të jemi gjithmonë bashkë gjithë jetën, do të bëj shumë të lumtur. Do ruaj këtë intensitet shumë 4 herë në javë. Më premto. Më premto. Të premtoj. A më më premto të shi... Të premtoj, të betoj... Më zërbe, a më zërbe... Të betoj, të betoj... Më zërbe, zërbe... Të betoj... Zërbra beta një zërbe... Zërbra beta një zërbe, pra! Më në të zërbe! Lepulli si e ime... Të dua. Do jemi bashkë tjetër? Kush është spirti im i vogël? Unë. Kush është zemra ime i vogël? Unë. Kush është zemra ime i vogël? Mos bëj kështu tani, tani se ka njerëz, mos bëj kështu tani. Kush është çka ke që ma shikon zemrën e vogël ti? Okej, dëgjoj. Çka ke që ma shikon zemrën e vogël? Çka ke që ma shikon zemrën e vogël ti? Okej, okej. Okej, më binde, meriton një puthje. Meriton një puthje. Meriton një puthje të vdes, o zot! Po pra po, meriton një puthje të anin. Tragjozi, tragjozi. Po ti nga del gjithmonë morda dhe në hotel, dhe në restorantet. Dhe qash tragjozi? Jam si era, nuk shikohem, po ndjehem. Tra Gjozi janë letra bi Gjozi. Do bine i letrë bi Gjozi? Jo, nuk duham, falim deri. Jebi qik legët e shëzlona dhe t'lutëm shpejt. I kemi këshu all inclusive. Ke all inclusive e sa teme ti. Mjeb legët e kësaj shëzlona dhe hajde. Që ka i lezeqëm të? Bine i ne kire fiq. Në i letra, në i këshu. Ramsri! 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 Qa është Ramsri, mërë? Fara Misri, Fara Misri. Legët e kësaj, mo. Fara Misri, po pëse i thua Rasri, Fara vetë Misri. Rajsri! Rajsri! Jo, ikse nuk duham të ljargohë, të lutem. Zdo? Po. Do t'i në gjë. O. Lek të shëzdoni, do vitë i marë pastaj. Lek të shëzdoni, do vitë i marë pastaj.
Mirë po meshkujt, pa marrë parasysh çfarë ka në krah, ju pëlqen gjithnjë më shumë pula e komshiut se e vetja. E tradhëtoj maskaraj, por heroina jone mbajti fjallën dhe nuk ra pre mashtrimeve. Qelë bësire dreqin, o bërë e timër e pler, të më trastosh mua, bërë e pler, bërë e pler, po ti nuk i je asë gjysma ime, bërë e pler. O dashuri jetës time, nuk ishte ashtu si që duke. Po s'ke faj, ti morë pler, faj, ne ka mund morë pler, faj, ne ka mund morë pler, qërime ty morë pler, morë pler, i të thash, më të gjoj se kohë, më të gjoj, nuk ishte si që dukej, nuk ishte si që dukej, më lërë të spjegoj, po një sekund, nuk ishte si që dukej, po bënim yoga, kësu bet yoga në Azerbajxan, dy njerës lakuri që bashkoj trupat, që për qëllime terapeutike të betohem, nuk po bëja seks. Mos më tregod mua, morë pler. Situata është bërë kritike, a i kërkon t'i marrë gjithë shka asaj. Por si mund t'i marrë gjithë shka bleonë, nësë mori djallë? Faq, faq! Të lutëm, thash, meri këto. Qajna dhe? Qajna to, si shë qajna to, letrat e divorcit janë. Nuk i firmos. Jo, po do i firmosim se zbën? Jo, si firmosim fare. Nuk i firmos. Deshe nuset i lëngaraq. Ore, të thash firmosit tani, mos më mërzit shumë. Po ti mërë vlasë, ju bërë nga kamarje, shazdonis, recepcionis, gjyqtar. Unë vajta të noteri dhe tak u betova si gjyqtar. Ja ku jemi sot. Më falë. Burdo. A ke një tip stereolapsë të firmosin e para? Stereolapsë nuk kemi, me thënë drejten. Por mjafton... Më falë i sekundë, më falë. Ti stereolapsë? Jo, e ke seriozisht do të ndashti? Do të bësh divorci? A të rinjë sekundë, ju lutem. Por normal, vla, do iki. Do të bësh divorci? Do iki dhe do t'i marrë të gjitha. Mirë, mirë që ku nazën që da bleva unë këtu 10 karat, 30 karat diamante, bë 10 milion euro, e shpinë në mbaru. Që ato më do unazën? Të gjitha s'ke për të marrë asi lekë, fidosh gjiro me unazën. Bësh gjiro ati, gjiro me autobus do bësh. Do t'i marrë të gjitha, ore, do t'i marrë të dy shpit, do marrë jahtin, do marrë avionin, do t'i marrë dhe të kriporja e fundit, do qërë pësirë. Tërë të merja, tërë të marrësh. Tërë të marrësh. Tërë të marrësh. Tërë të marrësh. Asgjë nuk do marrësh. Unë do asgjë? Po, asgjë. E di pse se unë nuk t'i firmos të to. Po do i firmos është ti? Po i more pler, se të duen. Po i more pler, nuk po duen. Atërë, dokumentacioni është në regullë, qif ju vendosë të ndahet... Më falë, a ke një stereolapsë? Pa tjetër, zemra. Do t'ja firmosë letra të plerës? Do një stereolapsin tim apo të zyrës? Një stereolapsë? Jo, se kam edhe stereolapsin tim privat. Kjo është stereolapsin privat. Vërtet? Po, pa tjetër. Ua, sa i këtë e sjellë gjithmonë nga shpia, kam e vete. Vërtet? Po, pa tjetër. Sa të bukra i pas kësit? Faleminderit, shumë i bëri mami.
Një sekond të afirmon që ki plerës. Firmon se, firmon se, sa më shpejt është më mirë. Na. Ju e do afirmon se një lutëm? Së le afsion të shky. Po, i imesh. Zdua firmos. Bytë dhe plasëm, mjafton firma kësaj. Ua? Ska problem. Nuk do afirmos që lejtë ati? Ja, jo. Këtu. Po mirë më mbaj letrat i gëzofsh, mbaj letrat se po marrë këtë tipin edhe po iki, mirë pafshë, mbaj letrat ti. Më falj, më falj, më falj. Po ajte mërë të qurë. Jo vetëm letrat, po baby. Mbaj dhe ndoj një gjë tjetër në dorë. Se jeta shpjeguar në përmjet këngve të Bleonës. Mba një shënime ju meshkujt kur lëndoni një femër. Imagino kur është Bleona. Jatë se qenë kur merë Bleonën për krua. Si te? Thash jatë se qenë kur merë Bleonën për krua. E thonë pasep se smartohet Bleona, pa ja pra kjo është reklama keqe. Bleona! Gjereti! Leona Qereti! Duar të rëgjit jenë mëset merituara! Falemderit, falemderit. Falemderit, për të që. Falemderit, falemderit. Bravo, Leona, Leona! Në suazën e eventeve spitalore, tash më juftoj me shumë dëshire me zjarë që të ndiqni aventurën më të fundit të spitalit Klanifornian. Edhe sonte, do t'japim pamje ekskluzive se çfarë ndodh në të vërtet në një sallë sekrete të kirurgjisë. Akeli, live with the dog. Usë e kuptoj që a doa këtu njërë, unë duhet isha leskala. Po, ha, pra, ha. E meritojmë sot? Po, pra, pacient s'ka, tur në tret i natës, e dizi është për qef. Hajde. Hajde. Wow. Filo ti e para, kam respekt. Dali, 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 jepi. O, sot, afro dhe që ka fjo. 3, 4, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Më falë, më falë. Më orë që e kësish. Më falë të keqen motra. Hajde, mi hajde. 1, 2, 3. E do me në mes. 3. Ua, që kam njësh. Barë, punon barë. Barë, pash. Qa kemo, qa kemo, qa kemo? Jam shokit, jam shokit. Ama vash, mos e kësa që rokë se kur e minë spital këtu. Po me është bërë një vrimëve në balme, o. Qa të është bërë ma? Po një vrimëve në balme është bërë. Ma, e ma mi që të thau se vrimë është kështë të se qash. Po se që të thau, më vëftes, më vëftes. Mirë, mirë, ullu. A me se vrimë atë pjese jetës janë dhe ti tani. Po si moja pjese jetës i komo t'jape. O, ti me flokë e gjyra, po të shumë, po që këmë të japë e në... E të meshte, ullu, ullu, shtiri, ullu, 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 që të të pëjmë në tani? Ullu, ullu, avash, mërë, avash, nga shkatarove për të po si kur ti fusë njerë gishtë... Jo, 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 po që e gishtë i bëzuave, jo, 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 qëtësau, qëtësau, e gjeta, do të fusën ty një tapë shishe vere, se është fiksin gjyre mishit, do të vë pak make-up edhe mund të
gjesh nuse, mos kime rak. Tape, po dhua, moj qarë tape, po dhua, e gjeta, shiko, në qovë se bën si kur nuk e ke, duke si kur nuk e ke, si ta shpjegoj unë ty. Po, ku ja. Si ta ma shpjegoj, si ta ma shpjegoj, si ta ma shpjegoj, Po nuk e se, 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 vjen doktor Perikliu, qetëso, doktor, qetëso, zri doktori, shpejt, doktor, doktor si, mi, qetëso, po, shpejt, shpjegoj doktori qa ke, shpejt, O doktor, isha duke vanditur lu, isha duke uitur lullet me çajnik, po doktor. Se çkaloj një gocë e bukur aty, u pengova dhe bap, mua bje vri me mu në balë, po doktor. Të mërshme, e kuptua doktor. Doktor, e kuptove? Shpjegoja më dhe njerë doktorit. Doktor. O doktor, isha duke va, isha duke uitur. Ktej. Isha duke uitur lullet, po doktor, isha duke uitur lullet me çajnik, kur kaloj një gocë e bukur, u pengova dhe bap, mua bje vri me mu në balë, po doktor. Doktor. Qa thot që kësha kufjo, nuk gjova që... Qa ka djali? Po shpjegoja më dhe njerë doktorit! O doktor, isha duke uitur lullet me çajnik! Mos të thuaj, dhe u rëzove fap të ngula unë balë, e? Po, doktor! Po, këshu ka vdek babaj mua! Po do vdese dhe unë, doktor, po vdisha! Po si do vdesur! Nuk vdese, më falj, më falj! Doktor, që të bëjmë tani? Po si do vdesur, këshu, po doktor! Nuk vdese, dëgjo, e pa po vdise, nuk ka problem. Se o, doktor? Me familja siguracion e jetës. Pa siguracion... Ta shi e dyta, qa problemi ka të, si s'pe kuptoj? Iqja, qa keni më? Ja, doktor. O, doktor, kam je vrime, vre, mu në balë. O, mënyrë që ta shpëtojmë dhe djallë, po. Urgjentisht i presim veshët. O doktor, po nuk vuaj nga veshët, po dëgjoj shumë. Vuan nga veshët, i ke veshët si lap. Po s'ka gjë, o doktor, dëgjoj shumë mirë. Doktor, nuk e ka për veshët. Do të presim veshët. A, u. Ku shkon me këtë hund, mor djalë? Po marr frymë lirisht. Do t'i rregullojmë hundën. Marr frymë lirisht, o doktor. Do t'i rregullojmë veshët e hundit. O doktor, kam vrimë, bu në ballë, a më shikon? Doktor, qetëso. Doktor, e di që kam parë unë YouTube, ajde e bëjmë dhe ne që i shpëtojmë jetën një pacienti për shëmbu. Ala, kal trapin tje. Si do aska shpërë në topërë, në më do aska, Urdroni, doktor. E, tjetër. Pa, falë. Shpejt. Ujtë distiluar, fasho, shpejt, bisturin, shpejt. Ujtë distiluar, fasho, shpejt, bisturin, shpejt. Ujtë distiluar, fasho, wow, se fasho, mëj. Ujtë të distiluar, telin e enve, bisturin. O doktor, a të tepa të pizzat e vogla më mirë dhe regulojnë? Mirë pizzat të tëme. Për qaj duat pizza, qa është ky? Aks, motoje? Doktor, t'ja bëj narkozën? Shiko, fillojnë me narkozën shpejt. Po. Dhe qojë një se nga bëj qaqafin, bulojnë me qaqaf. Kite, ashtu dhe, afro. Shtriu, bulov. Gati për narkozën? Bulov. Gati? Bëj narkozën. Na ishte një herë një princeshë e vogël, e cila ishte makuar nga disa fata, të cilat e mbyllën në një fjeti, doktor. E zuri. E ka zëmi apo ti bio me gusht? Jo, e zuri, e zuri. Shumi, baje pak të topë e në të shkipi. Po, urdroni, doktor. Po. Thank you.
Ma gojë që kësë mako. Po, po, po. Mirësht? Mirësht. Ta zgjojmë, doktor? Zgjojmë. Atëherë, princi e puthi në buzë bukuroshe dhe ata jetuan për jetë të lumtur dhe të gëzuar. Qua? Ate. A, doktor, si u bera? Ne nuk ta mbyllëm vrimën, se i t'jemi sinqer. Po. Vrimën e kene basë që kishe. Po, po. Bëm një devim të kanalizimeve të ujave të zeza. Me që se ke një vrim tu, i devijuam uja të zeza dhe si me ta shpjegua me pak fjalë, djalosh, nuk do shkosh më në banjë kshu, do shkosh kshu. Do daj uja të zeza këte nga kjo. Po, po, ku ti jesh me diaje, do duke të ku bje shi me balj. Dëgjo, kjo në vetë vete është mjekësi eksperimentale dhe ne mi shumë krena për këtë që bëmë si spital shtetëror. Këtë që mund të kuash e i falem dej. Po të falem dej, po të falem dej, në do shkosh dhe i spital dej. Popullore Shqipërisë së Mesme. Ajde. O bo bo. Në shumë kënaqësi po. Pa ta shohim njerëz se kush. Kënga është Ajka e Merita Halilit. Ajke. Okej. Nuk e kemi zgjedhur më kot. Baba. Shite Iti moja, moja ike A ike i qumë shite Isa me nase moja ike I vjenë djalite Aman, aman Isa me nase moja ike I vjenë djalite Hajde! Po që të shkojnë shumë këto kënë O, zotë në gërëjtë, sa vjen të kërë, nuk përbajmë do të të cilë. Cilë është kënga e dytë, e shojme njëherë. Balad Vaj. Sa erë ti ke dalë, me tjetërëm shëhu. O, krejt, krejt i kam ditë, por vetëm kam heshtu. Kam heshtur, e kam shpresuar Se dhe ti një dit, do kesh dryshuar Bashk, pash dhe si të bak, dhe si të bak A e din sa t'kam dulluar A me ndove bak, se jam i marrë Dhe u kam qëm, i dashuruar Pash dhe si të bak Dësi në bak, qa ke me ndu, ku më ke tratuar Ka me ndu dhe ka, dhe jam i mar Dhe unë ka që, i dashuruar Me njeri unë e gëbuar Gjenzira më beson Që mund të të dhemë kjo është një nga kovrat më të bukur të kësaj kënge Kam përshtypjen se do shpërndahet në YouTube na i preve fare telat e zemrës. Shumë mirë. E shohim më një herë cili është zhanri tjetër. Hip hop. Gjensila në hip hop, nuk e di. Me Linda Ademi kemi zgjedhur këngën e saj. Kush po të vet, kush po të vet, bitch. Kurë bane Si nuk dhe, si nuk dhe, kura, si nuk je e nëzet Je minus tët, minus tët Lulia, koka, fejt, hala, wejt Bichet e tu po shëndet, me kishtët e mesin për pjet Jep i famën, ajo tona ti jep Qoj, qoj, kom nal Qyshe mu të flojnë, duke që mlet Hajde bone, bitch, tash Qishit e trupin, deshe foto, nuk dhe për like Po duke shtu super, ma bëgraj, graj, shumë nice Kërë shirë sa mirë, Instagram Ma fërë shirë që shonë like
Në shore që hi ka të hajnë Lëlia fly to Dubai Tu shotit me deve, tu shotit me deve O kuku për neve, o kuku për neve Epe për kryer Dhe e shohim këngën e fundit cilën ne kemi përzjetër Popullore e jugut Pakur cyrë e me qëpë se unë jam nga jugu, kështu që e bëjmë me shpirt Jo, se të tjera nuk i pra me shpirt, po këte kam një cikë më me zemër Afër zemër Dhe ta shohim njerë kënga letnis do tjetë Eli Fara, kënga Eli Farës Aman, aman, se pëtëm ty të ka Dalu se që më ne dy një Aman, pëtjen e më shkon e sy të shikon Po po bëj mjeri o se që më dërgjon Më vjen e më shkon e sy të më shikon Po po bëj mjeri o se që më dërgjon Ule baka të kusta si për gjurit se më nga Se nuk më zë gjumi e nuk i gjeri dërmar Kur më shkon nga dal nga dal Më për tri dhe shti në njall Qëto kam bëri mjeri se jam go gja djall I ke dhënë vërtet shumë, shumë lezet skenës e Klanifornias. Tanim ne jemi drejtë fundit, të lutam do më thua shpet e shpet, sepse e di që je duke punuar çdo ditë në studio, kënga jote e re kur del. S'ka kaluar një javë nga e vjetra, por kështu jemi neve. Në fakt po punoj për albumin, jo për vetëm një këngë të vetme. Kjo edhe më mirë. Sot kam një surprizë shumë të vogël, dhe jam vend shikshu si e friksuar, është një këngë që unë po e shkruaj vetë. Vërtet. Dhe uroj që të pëlqehet. Gjensila sonde do të interpretoj një pjesë të vogël nga kënga saj më e re, cila do dalë së shpeti, gjithashtu do të këndoj live në versionin akustik këngën Paris. Do të shëgjërojt në gitarë nga Fabian Metka, bëjmë gjithë gati. Egoist, së shumë të kam akuar, egoist, Ajshtë por t'kam dashuruar Egoist Se shumë ti më lëndove Egoist E di që ti e këtë vështir me një pak ma Dash po kërkoj motivin me unë i e i gjall Kaj qeli po aprohet bep fas një shtrangat E jam prigu ma shkuson të vetëm në shtrat Mama, mama, ke nalë frymarje Ne ke vrati zemrën ti me kush pëllun me buste tuja E t'ka po ty fije, fije sa të përëdoj dhe hana Me ty po të me uni Pararam, param, pam, pam, pam Me një tango në Paris Zhëtem, zhëtem Zhëtem, zhëtem Jemi bota tem Zhëtem, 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 zhëtem Tu le zhu zhëtem, zhëtem Ma ke mëll, ma ke mëll, ma ke mëll ti Ma ke mëll, ma ke mëll, ma ke mëll ti Zemër ma ke mëll Po unë do me ty aty Ma ke mëll, ma ke mëll, ma ke mëll ti Ma ke mëll, ma ke mëll, ma ke mëll ti Zemër ma ke mëll Po unë do me ty aty E di që ti e këtë vështir me një pak mal Ta shpo kërkoj motivin me unë i e i gjall Nga i qjeli po aprohet be pas një shtrëngat Jam priku më shkuson të vetëm në shtrat Mama, mama, ke nalë frymarje Ne ke prati zemrën ti me kush pollun me buste tuja E t'ka po ty fije, fije Sa të përëdoj dhe hana Me ty po du me unis Pararam, param, pam, pam, pam Me një tango në parit Mama, mama, ke nalë frymarje
ke vrati zemrën time, ku shpullun me buste tuja. E t'ka voti fije, fije, sa të përdoj dhe hana. Me ty voto me unis, pararam, pararam, pam, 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 me një tango në pari. Përveç zhurmave dhe aromave që në rastis të dëgjojmë dhe të nuhasim për shkak të ndërtimeve shumë cilësore që ne kemi në Shqipëri, na do të dëgjojmë edhe hallet e komshinëve. Këtu në pallatin ton, një banor ka një hall për jeta vdekje. Të shohim se si do ta zgjidhë ai. Pallati. Jo nuk do të arrij. Dhe në stacion, jo ma nuk do të bëre. O, është të mërshme, më këpëm, ku lekët e mija, më këpëm, është të mërshme, më. Më ka u 200.000 lekët, më, është zotë, s'ka mundësi, më. Po, që ti the malenës, më, dhe lejmëroj policirë. Ore, më ka u 200.000 lekët, më, këpëm, më ka u portofoli grozë, më thyrë mes grua, jo. Alo? Alo, policia shtetit. Kjo telefonat dhe të registrohet. Pris një linjë. Policia shtetit, qofse keni në hall, shtypni 1. Qofse keni marrëmend, shtypni 2. O zotri. Qofse keni të vjella, keni ngel 7 zonë. O zotri. Bëj shaka, bëj shaka. Urdhroni çfarë kishit? Po sa shtypani? O zotri, kam një hall, më kanë vjedhur 200.000 lekë në shtëpi, edhe duhet të bëj denoncim ose. Patjetër, policia shtetit, për të bërë denoncim shtypni 1, për të kryer një veprim, një makinë po vite kalesha, makina deri po vite ka shëmin, po vite për talesh, po vite ka po vitaj, ne kemë çupi si bomë, kemë të bëjë jashtë. Në shkollë, çao. Ore, mos u tallë ti. Ore, mos u tallë me mua. Jeni policë, ç'a jeni? U tallni me nderin me taksat tona. Po çfarë më dëgjon ti apo un kam mall këtu, e kupton ti? O polic. Keni drejtë zotri. Urdhëroni çfarë kishit. A shqyr që je njëri, mendon se ishte robot. Më thoni. Atëherë, më kanë vjedhur legët, ju lutem, dërgoni dikë. Patjetër, policia shtetit për të bërë një denoncim shtypni 1. Për të kërkuar një veprim shtypni. Ore, kam shtypur njëshin. Ore, to lag, e kam shtypur njëshin. Më acarova tani. E kam shtypur njëshin, ore. Përpara se të bëni një denoncim, na tregoni nga një shigëdhëta sa derë rekomandoni të mikut një makinë, një aplikacion në policisë, një makinë po vite kalesha, makinë do vite kalesha, mini po vite për dalë, shepë vite kalesha. Po, jo, vini. Po jeni skandaloz, po jeni, jeni të korruptuar, më. Natën e mirë, o, të korruptuar, o, po që ndohë shumë, policia shtetit nuk të ju në punë për asgjë, mo, unë kam hakë të... O, mano, bashkim, qarë ke, ke filluar të flasësh me vete se na të shmande. O, qa duhet ty qa ka, unë kam hakë dhe mija, fudu brenda dhe... Po, si qarë ka, more, gërvër, gërvër. Pse, ma, qa ke... A je normal, more. Pse, të besdisa? Po, si s'na besdisa, more, na të shmande, na lutë nga mesh, na leo, bur të flem, dyor, gjumë. Ashtu, eh? Po ti që dje gjithë ditën dape dupë, dhe, që për që bëjë shurëm ti? Ashtu, eh? Po të kam në ke shurdhuar. Të shurdhova, eh? Po. Ndrova derën bashkim. Mua mu duke sigur ndrova krevalin. E ke gabim, dera mu prish brava, zotrote? Po? E ndrova. Që thua, të gëzosh, ma? Të gëzosh. Sa të kushtoj? 200.000 lekë bashkim. Urdhëro? E ma e, 200.000 lekë, kokër më kokër i mori bimo. Qërë thua, një sekundë, një sekundë. Ku i gjithë e lekë, di ma? Ojo, që nga interesanti, pse ma ty do t'jap logari unë ku i gjithë a lekë të? Po të mjabë, mërse nuk t'pi skotë, unë ku i gjithë e lekë, tre godë anë. Ojo, që nga i që diqëm t'i bashkim, ore, e në metro t'ja pa jore. Pse ty do t'jap logari unë? Po të mjabë, është pa tjetë, ma, ku i gjithë 200.000 lekë që më po të themë? Mi dha jo tem bashkim. Ditë në nduhuri, dita e qlirimit. Ora, karafi! Po për mua nën e dashur. O, karafi, të ludhëm. Dita arestimit. O, karafi, të ludhëm. Po të ludhëm të. Po të ludhëm të. Qa ke herë që u lëre, të ludhëm të njësë jam i stresuar. Qa problemi ke? Të ludhëm, karafi, të sta kam të rezin, të ludhëm. Mos më bëjt të të them gjysmën e partë të emrin, të ludhëm. E, po mbaj, që bëjt e se njëllë, të vaj të jetë e mërzitur, nasë të të O, Fili, të ludhem se kam hall tjera. Si vej që kam ble? Po ta gëzosh, ma, Fili. Tani ka mundësi që të bëj artin tim. 20 vjetë kursime. Ja, Rita. 20 vjetë kursime? 20 vjetë kursime. Se sa lek e bleve? 200.000 lek. Istitit në mdoni, dita i qlirimit, po për muonën e dashur, ora, dita arestimit. Dashnia, ha, a ka mundësi se da, e, po më shkatron nervat. Ore, ku i gjithë e lekët e?
Çpun ke ti ku gjeta lekë, pse më i detyrua më të dhon llogaritë. Po më tregu mua, s'po ty, do xher Luanin, më tregu ku gjeta lekët. Ça ke më vllazot, më na më. Ku gjeta lekët, tregu. Mi dha jo Tom. Iga, i muhabet ke. S'na le me festu. Iga. Po ç'o më ndo këtu? Kjo është koincidencë rastësishme, çuditshme. Kjo është të mëshme. Po sot i mall, do lajmëroj policin prapë. Qinët e thënënd, qinët e nëntë dhjetë e gjasht, qinët e nëntë dhjetë e tëtë. E shqyqyrë se thashe kjo 200. Ja ku qeka, 200. Ore, një sekund, ta një sekund. Mirë mjesë edhe ty bashkimon. Qarim gjese më bëjbë më për tërë mua. Ku gjete 200 lekshën t'jo? Që që apse ty do t'ja plukari unë ku i qita lekte mija ma? Ore, nuk të pyrës kodën, kam një qëllim që të pyrës, se më kene atësaruar nërë, do thyrë dritarën, ku qete lekët? Bashkim nuk jam e detyruar të t'jap asë edhe një loj shpjegimi, po me që po masua këshuja ku po t'a them, unë paraditeve pastroj shtëpi, e nuk është pun turpi fare. Po shtëpina ku t'ke pastruar që ke marrë 200 lekët? Shpina sa tome kam pastruar, ojtë! Ore, kjo është, po më bëjnë kamera të fshetë, ore, kameraman. Ku je fshetë, ore, e legenë, ku je fshetë, ore? Kush po më bëjnë kamera fshetë, s'ka mundësi, ore? Po kjo është pa mundë, do lajmëra... E, dini jashtë se do bëjnë skandale, gjua? Gjua? Dini jashtë që se do bëjnë skandale? Aman, ore! Do bëjnë skandale! Lina, qa bërë se jale me... Do bëjnë skandale! Ku sa, ku sa, ku sa, ku sa, do lemrojnë policinë, edhe do vinë policinë, t'ju afus me shkop gome, ju dyave njerë. Apo s'ka Argata Republikës? Më keni vjedhur 200.000 lekshin, do gjuat, hajdut. Ore mbaj gojën, ha? Ta tregojnë unë gojën. Mere njerë, ha? Ishte mbyllë, mbyllë halenë, alo? Alo, policia shtetit. Qafse keni në jallë, shtip në një. Qafse keni marimend, shtip në gjithë. Qafse keni edhe t'vjela, keni ngellë shtatë zanë. O policë, nuk të t'gjojë. Policia shtetit, duhet dhe rëni. Po, jam i qytetar. Ku sheti marë? Bashkimi? Jam bashkimi, ali bashkimi. Bashkimi ke komuna Parisit marë? Po. O, për i ratë se i kemi gjetur leket tuaja. Qarë thua, shqyqyrë, ku i gjetur? Hik se i ka jo tomë, për hik. Shqipria ka marë fund. Ky vënd nuk bëhet, marë. Të vjedhin legët, s'ma njeri përgjësi. Gruja të re, shteti s'ma përgjësi. Ti lajmëron policin, nuk të vjen njeri. Të kapin e të thynë mes mu në shpi. Botët... Mirë një botë se erdi. Erdi. Kush erdi, ma? Kush, futë më brënda. Erdi Malena, ma? U që ti thejmë, unë ka në mërë legët, ma, ju ludhe, më bëni se vabë. Mi jem një borgë, më si do më thynë mes Malena, ma. Kura të vëjë, etëra, frigorifera, lavatrice, bateri, ma... Edhe ty s'kisha mangu, të këmtonë? Si jeni mirë? Nuk jam mirë farë, do nëzirë Luanin, këtu do bëj kërdi. Qa do nëzirësh? Luanin. Luanin? Luanin e nëzorë me djendarë, më falë, gjo. Kjo i Ramalenës mbrëm në shpinë time. Qa të thua? Po. Êshtë portofoli me 200.000 lekë. Që kam dhe lekë dhe? Po, 200.000 lekë, Ramalenës. E, po, kam kujtuar se i Karagjoz, i që kam djallë me burnia. E di, falemderit. Po, si t'jo është përblejën këtë ndërë? Nuk ka nevoj, ma është përblejën, e mora qka doja djen nga Malenës. Tani do s'presim skutat më tërta të lagjive tona. Aty, ku nëse bie errësira, nuk ka këmbë njeriu. Aty, ku nëse duhet të parkosh, nuk mundesh sepse rrezikon ta gjesh makinën pa goma. Ejo, ejo! Aty, ku dëgjohet vetëm muzikë rap. Aty, ku janë përballur gangsterat e vegjël me njëri tjetrin bang bang. Aty, ku kemi përpasur përballjet më të forta të hip-hopistëve.
pikërisht aty ku janë përballur Biggie, Tupac, Jay-Z e shumë erave të tjerë. Por sonte këtu në Kalifornia do të kemi dy hipopistat e PD-s dhe PS-s. Yeah, motherfucker, yeah, baby, what you do, motherfucker, yeah, woo! Yeah, girl, what you do, girl? Come on! Yeah, girl, what you do, yeah, come on, baby. Afroni, afroni, afroni. Bëjmë gati propozën finale, sepse miq, për herë të parë në Kalifornia kemi një betejë të mirëfillt dhe kaq të rrept. Partia Socialiste me Partinë Demokratike. What you gonna do, baby? Faleminderit Marina, që më dhe tribunën. Tani do ta shofër si do ta thyj hunën. Më ke vjedh në zgjedhje, më ke sprit nga kali. Më ke marrë pushteti që zoti mu ma fali. Shtetin e kishe, po se mbajte dot. S'ta kam vjedh unë, ta kam marrë me vot. Populli na sheh, i ka syt në ball. Ne dim me bo shtet, kurse ju jeni rrumball. E po kjo zdurohet, kush e hap gojën, ne fitoj meshin, pa filluaj lojën. Rumpalli e një ju, të egrë si pisha, se këtu ka bo shtet, vetë Sali Berisha. No baby, wait, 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 fal, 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 on fal, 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 ti, fal, fal, fal. Shala Kamaru, është po për asil, e qithë të posita, është mush me debil. Ju, kurse ne kemi koka, ku ke pa më të zjuti, se flamur noka. Po s'kemi veç burra, kemi dhe gra. Kemi grita dumën që vdes veç me pa. Dervin Salianin, si një qun me naze, që në parlament përtet me të madhe. Po nga ana jon, i ke patë sa burra, që bëjnë opozitën t'i shpëtoj shura. Kemi në mbratëse, që kalën dhe mjekër, ose bena metaj si datësi në thekër. Dërsa për femra, veç zoti na fali, na karën nga qjeli, e lisë shpyr pali. Okej. Ka për thoni gjo, ke për ta ull kokën. Se ne kemi yll, vetet pa lokën. Kemi qlirin gjatën, që si gjende qoku. Me balli me rudhur, si o pik ma loku. Fajn, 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 fajn. Po ju si kur keni edhe një kryetar. Bërtet, qire, imiton të parin. Pas taj shpejt me ramën e kurdis pazarin. Ka qenë cuni bukur, që ditën kur hyri. Të rene të shep, e si bëndri syri. Po ma prege lullin, më ke prege zemër. Sepse në pëtë, e bajnë veç për emër. Ti nuk e një fare, vlerat nuk ja ti. Me një ka në land, kurse trupin ka Shqipri. Kurse e di ramën, se dhe as grevati. Në televizor, na del veqa i gjati. Yo, wait a second, baby. Come on, tani s'po t'flas ty, po i flas publiku. Që ka rënd djetër nga dege fikut. Kush me ndonë se unë fitova debatit. Një duar tërkitje për atë të qatë. Yeah, baby, yeah, baby. Okay, okay. Manipulime, e ke plegje salën. Ju ke fal piletat, ju ke pastru dhe mhalën. Po të gjithë e din, fitu sun isha. Një duar trokitje, rëfë Sali Berisha. Sali Berisha. Ej, po ti më qëne me Salën? Me thonë drejtën plak, Sala është i modë. Edhe e dira, ma së shkej që është e vërdeja. Respekte, bro! Respekte, vlaj! Respekte! Respekte, vlaj! Sonte! Sonte! Vlaj! Sonte nuk shpallin fitues, por sfida maroj! Ma b***! Situatë
të përafërt me një bar, një tavolinë me dy stola, sepse përgjithsisht në takimet e para ato ndodhin në një lokal, në një bar. Kështu që ku më mirë sesa për të takuar Laçianin tonë dhe për të bërë reprezale, është këtu në barin tonë në Klanifonia. Laçiani! O rob të mota! O rob të mota! Artjola Toska sa se ka zgjat, moro! Kush? Ku je, moj Artjola, gigant dhe muzikës të pulore? Laçian, nuk është Artjola, Laçian. Nuk është Artjola. Sa është Artjola, rob? Jo. Po, moj Lepërush, e falë se e dhiva, rob. Po, ti Lepërush. Si. Si. Laçian, po më shgënjen, ha? Se, se më shgënjen. Se më e? Jo mashkull të shqiptar, bro, mashkull në botë që se një Angela Martinin, jo. O, Angela Martini, ku je, pëse, më na jep të tëpim pak. Unë në dhënë ty? A je Martini, boj, rop. Ne, se si e me Lepërushe, si se ke si e bëltore, rop, ti e kompletë të bëltësire. O, falinërit, falinërit. A si zërë, rop, si e bosi galasion. Si jam tërë koptu që fletë. Unë jam sampion sliga i bosave, o zigat. Ti bos. Champions League i bosave. Qa është plustik e bosave? O e zigande, jam Cristiano Ronaldo i bosave. Aha, okej. E pse i Cristiano Ronaldo i bosave? E para po... Që kivesh, Filip Lejnë? Po, Filip Lejnë? Okej. Të është vërë se me flori, rëp 18 karatës plus me platinë, rëp të botët. A pa me pa qak mak me pa ta manarë? Ba, disë rëp se dushë se s'mgjën hatë, rëp të. Jo. Ki kujtese se ta bënë provën, e kja po s'mgjën. Leta bëjë provën, dhe brek t'i kam firmatë, vëjë zikantës. Edhe, pse më nënë ti, se këta gjona mu më fascinojnë. Po ty së fascinojnë asgjëmë, i vetë një mashkull sharmant mund të të fascinojnë. Edhe pse i ti sharmant, që të bënë ty sharmant? Wow! Jo keqë. Bosi vetë me të klevize, komplimentat që bëjurë o zikandja të sharmante. Për shembul, ti e si një flutur, e sa po selur. E qa? E fletë pak që ditë që me sa po qelur. Nuk jam të të kuptuar. O, ati vajzë, e shqiptarë asi? Flitjotare! O, jam shqiptarë! Si do të cilën meshkë të shqiptarë, me se ti këshajt meshkë të shqiptarë. Kuj kam shau në hamaj që flasë? Se? Unë zdi që kam babë mëra. Harron që fletë, a e kuptonë. Kuj kam shau? Edhe jërë, bose tash, meshkë të shqiptarë janë ziganda, janë matë mirë botërë. Tashi, edhe fermat shqiptare janë matë mirat Planex diskutohet. Një dojrë të kiti për fermat. Tashi, që ti e një bukurie rallë, ropë të motrat, kjo duke. Ropë të motrat. Tashi, ti, sa këshila shmutja për shqiba shkulli shqiptare, mu stjel mirë me i femër. Po, që duhet me ba? Së duhet me ba, pra? Fidha me hap derën. Me hap derën. Për gjithmonë. Hape derën, o! Jo, jo, ti duhet të hapësh derën. E, po! Ti duhet të hapësh derën. Mos të filmo këte. Mirë se erdhe, zigande. Hajde hyrë në shpi. Po, e bëri mirë. Do të përkoj. Bravo. Falim derën. Bravo. Bravo. Këto nuk janë këshilla vetëm për Laçianin, për gjithë meshkët që përra ndjekin tani. Falim derën. Gjaja tjetër. Po. Du të dash, kur aja fillon me përtit, edhe a shumë emocionu me ban drama, dush me kene fascinu me masa, jam muzimet e. Mirë, bë dramë ti. Ku ki kene më ramë? Unë? Po po bëja sisin, moj ropë. Që bashë? Që bashë? Që sisi? Kipi. Aha, qiqë. Po pra! Më falë të gjellore ime, se ka boba rëmë. U harrova ti në banjë, se ishte full option në banja, edhe harrova, po? Ku janë provat? Ja, të dërgoj së fiqë. E, nuk të japë do të provat, se e shkarkova. Okej, tjetër. Gjaja tjetër. Kur shkri? Gjaja tjetër. Por... Që duesh me ba? Duesh me kënë lojal. Edhe do të thash... Si pse, mërë? Se, jo, se kuptovar. Lojal, dhe me thanë... Nuk ban me të rastu... Besnik! E, po, jam besnik, rop! Rop të motrat, fundjavë, strajtoj! Qa janë rop të mot?
motrave. Ja, rob të bëja shpreje, në fund djavë, rob, prej se afit nuk trastej. Gjatë ditë javë, se kam punë, rob. Aha. Jo, okej, okay, nuk trastej. Atëhe nuk banë. Jo, jo, nuk trastej, rob. 100% nuk banë me trastu. Nuk trastej. Edhe me thënë vërtetin, edhe dim pse. Pse? Se a shumë e thjesht me gjithë një bullë që rrenë edhe trastan. Por. E gjenë kërë 2 minutave një. Êshtë vërtetër. Po me gjithë një bullë që të nuk trastan, thet vërtetën, kja është një miliona. Bravo! Edhe, kja banë ty special. Jam special, jo. Kja të banë special. Nryshe jesi tonë burë atjerë, Luzër. Që s'kan vlera. Dështekër. Po, edhe kan igon për kot, egoismin kër kot. O, strathoj thash, rëpë të botër. Jam mushin detin, jenë një tjetërin menën me ken, unë jam bas, jam bas. Ik marë bas, bas i kuj. Por. Shkojnë mas ne e hajnë të nana në shpi. Po, si sa? E jalan tesha, ti ben me hangër. Si biset burë në shpi, rëp. Por, për këtë drejtëm. Por, dakord jam. Du shme ken nëryshe. Jam nëryshe, rëp. Jam strathoj. Tjetër sa do ka bosë. Mendoj se e ke siel në vetë, Angela. Mendoj se me këto këshila që i ke dhënë e ke... Poezi, do rëpt? I fi e poezi, më difta që farë poezi. Por, të tërë ka bosë si poezi. A kena muzik për poezi, rëp? Kam, që poezi? Ska gjë poezi. Prit tësh. Se unë kam, bro, të da bëj poezi, bro. Po ullë të njënjë, mora. Të ullë, po ullë të njënjë. E, të sapë shmo, e ke pës dirëm, se jam ma shkëm dhe komplekse. Ancela. Rëpë të motër. Si ma the emrin edhe... Ancela. Nuk mundet të shqiptoj, ka këtë problemi. A herë më fëthë Martini. Martini rëpë. Martini. Kur të jesh e mërzitur shumë rëpë? Të rinjë roveri më kërko. Range roveri? Po. A lo kemi të range roveri ti? A ty i fshehur do je muna. O, zotë. Në do një kë gramatike, a do një shkrojnë. Do jem duke të suar këngën basike. Se jam të të kuptu një fjallë. E, vare lesht. Në të dhejnë fundë, dhe në fundë të njërë ishë. Lene, okej, mirë. Le, vare lesht. A isha mirë. Angela Martini, Visjani! Ndjesimet të keqe se sa të jeshi për ndjekur, qoftë edhe për arsye afektive, pra nga persona që ju adhurojnë. Personazhi ynë këtu në Klanifornia nuk po gjen as pak rahat. Ai nuk është thjesht i përndjekur, por është dy fishi i përndjekur. Zbulojini pse po e them. Si se gjerë kur në katë zero, gjithë më në katë 28. I erë më të thë... Ah, sërtë. Pjetër! Mos, aman! Përgjigja ime është po! Kush drejqin të pruni këtu mëra aman, ma qa po, ma qa do me? Po e madhe shtypit! O e madhe shtypit! Po, Pjetër! O Beti! Po, shtyu, Pjetër! Qa i du po, mësë rahodha, shetë sërë! Po, qa i du po, po i... Po i po i dilja shtypit! Mos e shtyp, basta për ogji se i mi, o Pjetër! Qa basta për ogji, po qa punë do t'i du ma i se ka punë dhe mija, ka mu t'i dilja shtypit! Mos në shtyp, Pjetër, do shkoj deri në fund botës me ty! Moj deri në fund botës mund t'shkosh, po do shkosh vetëm për jehoj, jo me mua! Jo me mua! Ka mund si tutem shumë, më lërë se të shkosh... Mos më nervozom, mër, Pjetër! Mos më nervozom, mos më nervozom, mos e shtyp, Pjetër! Mos e shtyp, Pjetër! Coincidência, moto rime, se caixa no fim, o azote, mano. O azote.
O Zot! O Zot, bëje vulkan! O Zot, bëje tërmet! Hajde, për fundë prënda se do t'kapi muri! Ku do shkon t'i lali? Po shta lartë? Qeri t'u bom, fala, kam u t'i ju lutem! Në katin e 28! Ua, sa bukur! Ma se shtyp! Ku do qa? A vash më i sekonde? Ma se shtyp! Pa përse me do shtyp qa për blipa? Joja, ma se shtyp! Aman, kludem se do dalun! Pjetër! E njefti këtë që po të flet këtë? Po se një fara, duhet a një fara, moj të shë obetin një kesh. Ja, unë njësëm të ashtë i kujdes, mos e kap derën, sepse do blokohet. Mos e prek. Më mirë, letë ngellin brënda. E, kse s'pare cka më lali. Letë ngellin brënda. Gejtës je? Gejtës. Shqyqyrë, vë që gejtësi. Oma! Nuk ka ma këto pjetër. Tani më në fund do të jap fund refuzimeve të tua. Tani këtu ku nuk në ashtë asë njeri. E, a, A vashti me o! Pjetë e është ime! Hajde me unë kam bërë për posë! Mos më nërvatë, do të sol Vasilikëm! Hajde me për të fusë me këka për shumë të mi! Mos! Te më dalaj që mi! Një lutë, minjon, një lutë! O, minjon! O, beti, aman ma beti ma më... Shiko, ideja shumë nuk dua që ju të mos zjeni për momentin, se do në mbarohet ari, ju lutëm se kanë gjesë, ju lutëm se nuk mund të ripet të ty këtu! Hajde me që të sot më s'kime rakë! Ta shi, e keme vete ti? Come on. Po shi qyrë që pyjt dollen te mjerë! Se o me beti, o minjon, telefonin ma, e keme vete, telefonin! Ja, e shef që ma thot me kod lali, vdes për mu! O Lumat, po sot për telefonin, more Lumat! Telefonin marrë për të marrin policin, më vlajtë, përsi ka një... Jo, s'kemi për të marrë, ore ti, qërë! Nuk e vërreti unë ty metra femër këto! Moj ti s'kizë! Wow! Më vjën gjaku, more! Oj! Shajemi psikopati skizofrene! Po mbajsh! Po ik me drejt, po shaj vaj se për dhënëve, mi puta laqa, hajde më se prek, po s'ka marrë, po s'usinim. Po, se prek. Ju lutem. Sekon se s'ra femra, po burin ta kisha thynë me, gjota shi. Dite, kam si da. Respekto konventin e Helsingit, a i dori ku ti doj lepërush i vogel, hajde rishtë. Pjetër mos nervozot e jemi, pjetër. Riku ishe. Lutem, beti, kam unë si qetsoni, ju lutem. Të morin frimë se në ozu frima këtu. Ju lutem, mos u shtrengo shumë se... Mos u shtrengo shumë! Deri këto, deri se... Do gjej frimë dhe do dalë ajo, rritësht! Ku ke gjetë të skizofrene me se në habite? Nga gojën po të thëmë... Hajde në lera të shikë... Ora, unë të thëmë në mësë... Rri, o beti, shiko... Mos... Do këthejmë nga tipi do mos folë. Të këthejmë... Këthejmë... Po këthejmë punë e madhe. Jepi, Pjetër, më puthë, më kafsho, më prra pëzo! Po jo më bitë... Se cili ka kismetin e vetë. A ka mund cirë i urtë? Hadi për... A ka mund cirë i urtë? Së përbëja si gjo, më këthej u puthë e sa të dushë. Po ashtu rritë qik gjatë, më se vritë më një farë. Po ashtu... Ej, a ka mund t'i... Minjoni me lali s'prek jo. Lerë, s'u hap, lerë. Qa hap? Mos prek, mos prek. Një sekund, mos a e prek me dorë, po të thëmë? Ej, lerë se du dalë të shi... Qa të prek e shti? Tre koke ti mua, hajde me se për t'ka për qka për një për t'okin, tre koke ti, se baldurova të shi! Ore, banane me anë po kos! Hajde me për t'a fus banane, mu zratë! A ka mund t'i dalën? A ka mund t'i dalën? O agjire! Po ti pas ke qenë perverse! Ua, qa bëna ty! Ua, të mërshme! O agjire, po tukë, po lëshoma! Ti pas ke qenë perverse, more! Lëshoma se ka gardë kjo agjire! Ti pas ke qenë gjërësirë, more! Nuk është ashtu si mendon ti me agjire! Nuk është ashtu si mendoj unë? Po si është, praha si është, ha? Ashtë... Si është? E më shpjegoja si është! Si është? Ashtë ashtu si që nuk e mendon ti, do me thënë, do me thënë së është, aman ma Shëno! Sa të vëllë së bënë?
Ne si KPK do ta ushtrojmë vetingun ton jo vetëm sektorin gjyqësor, por kudo ko ka korrupsion, zhdrejtësi dhe hamendje. Seancën e deklarojmë të hapur. Këtë s'kishte pse ta shënoje. Le të vi tjetri. Ullu, lëri këto. Lëri këto. Mirë se erdhe. Afroni mikrofonit, ju lutem. Mirë se u gjej. Zoti Nise Shteja. Nise Shteja. Zoti Shteja, ju jeni shef komisariati, apo jo? Po. Afroni pak të mikrofonit, ju lutem. Po. Ju kujtojmë se këtu duhet përgjigjeni drejt, shkurt, pastër. Pa ngrën, pa pirë, dhe sigurisht që pa. Në dosjen tuaj, zoti Shteja, thua se ju keni nisur karrierën 4 vite më përpara si policë bashkiak. Aty punuat vetëm një javë dhe u katapultuat me një herë. Pra, u promovuat me një herë në policinë e shtetit. Që është ky promovimi me një hershëm? Ka gjetë di dhe bufi, zoti Veting. Unë u promovova me një herë nga policia bashkiake në policinë e shtetit, sepse isha i pari, po? Policë bashkiak që për herë të parë largoi një nën të gjorë 90 vjeçare nga rruga. A, e ndimuat për të kaluar rrugën të vjetë e bardha? Jo. Po qëfarë? Ishte kështu, nga këto që shiste në rrugë, e mora ja odha të gjitha gjërat në tokë, dhe shteti e vlerësoi të gjest, edhe më kaloi në policinë e shtetit. Aha. Dhe çfarë ndodhi me plakën e gjorë? Vdiq pak. Sepse ju e lat pa bukë duke e hedhur gjërat në rrugë, apo jo? Jo. Vdiq se ishte plakë. Nejse. Ishte plakë. Plejt vdekë. E kaluar e dyshimt. Vazhdojmë. Zoti Shteja, mësohet se gjatë emrimit tuaj si shef komisariati, ju keni qenë në një vënd ku jeni lajmëruar për një rast urgent atentati në Tiranë. Jeni lajmëruar, po keni shkuar me vones. Ç'është kjo? Si është e mundur? Ka gjetë di edhe bufi, zoti Veting. Bufi? Po. Isha në dasmën e Nipçes. Nuk mund të ikja. Po si mund ta lësh? Nuk morëm këngëtar, nga që këndoj vetë dhe isha këngëtar i dasmës. Më falë, po si mund ta lësh mora aksioni për një dasëm, për një kërcim? Po, sigurisht mo, s'mund lia, ishte kënga nën portokallë e mojë të ndala unë ty. Për si dhe kamo, që duhet mua kjo këngë? Po s'lje dhe me sa, është poetik, është nën portokallë e mojë të ndala unë ty, lullet e limonit mojë, ju binin bisy. E shikon si është një gjithë. Ngrije kokën lartë moj, se më dojgji mali, binte gusha jo të moj. Qërci! Pa ngrën, pa pirë! Mos e shërno këte. Atërë, juve zotëri, nuk i pas keni ngjitur shkallët e karrierës. Ju pas keni marë ashensorin. Atëherë, juve, zoti shefi policisë, keni inspektuar një fshat ku keni gjetur 2 tonë drogë, që nuk figurojnë në asnjë vend të dokumentacionit të policisë së shtetit. Ku i qoveti ato? Ha? Unë ato i sekuestrova në një shtet, në një fshat, po? Më falni, dhe i nisam në post për në Durrës, që t'i sillni në Tiranë, po? Në drejtorinë e përgjithshme të policisë, po unë gatrua posta dhe i kishin dërguar në Hollandë, dhe... U nga trua posta? Po si nga truet posta, more? Po nga truet a i postieri nga truen adresa? Jo, more, jo. Jo, si e nga truen po, po si u nga truet ka posta, si? A, përgjë... Nga truet a i postieri? Ore, jo, si, more, po... Po si nga truet posta? Nga truet ka posta! A, ta se këshu. Nga truet postieri! Ore, zoti Shteja,
Nuk të pyeta për procedurën se si ngatrohet. Është pyetje, po si u ngatroi nga posta, domethënë që s'bën vaki. Jam postier shumë pa aftë, për çfarë them? Nëse. Nëse. Vazhdojmë. Mësohet se shtetasin AK 47 vjeç e keni rrahur barbarisht. Barbarisht e keni rrahur. Jo. Dhe ai ka, fal, ai ka deponuar që, duke thënë që unë se mora vesh pse mraj, ç'është kjo? Shko, më fal, o zotëri ti, mos shënosh, le e vjeva aty. Për zotin. Të lutem mos e shëno, të lutem. A nuk është e ke e gatrova person vajta e rrahur. E ke kërkuar falje? Jo. Po pse? Po tash i fakti se rram, është, domethënë që reflektova dhe sa shudë, po ti u vesh disa ndru prap. Le, ama jo, gjithë bimë ato kabinet njerëzore, lutem. Pyesni për betimet tash. Qetësi, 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 qetësi. Gjatë një proteste paqësore ju keni hedhur gazdosjellës ndaj protestuesve paqësorë dhe pa armatosur. Pse? Po nuk ishte gaz për të ju lutem zoti vetin për të 1000 herë nuk ishte gaz gazdosjellës, ishte antidjers, Sprite, ma bleu gruaja kështu më burr. Shkojmë aty në protest, shelbe mira djersë, ju lutem shumë një herë më që u dha antidjersë, keni 5 vjet më thoni se gaz gazdosjellës. Ore zotri, ore zotri, ore zotri. Më vjen keq. Shënoja gazdosjellës. Juve, zoti shefi policis, akuzoni për lidhje me një kolegën tuaj, e keni dashnore ju atë, e? Aty aty a fërzyrës tuaj, keni një dashnore? Jo, jo, jo. Si jo, jo, jo? Jo, pra po, jo. Po, akuzoni për marrëdhënie intime me atë, vajzën. Si është e mundur kjo? Nuk janë marrëdhënie intime, lexojeni mirë, lutem, janë i marrëdhënie imitime, shikoj. Më falë, a... O, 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 më falë, qëne imitime, qëne? Po, sepse unë e kam pak pasion musikën, si që thash, këndojnë për dasmat e fisit. Dhe ajo ka pasion musikën, këndojnë në dasmat e fisit saj. Edhe të dykshu imitojmë këngëtarë, bëjmë karaoke, kuptonë në zyrë. Bëri karaoke në zyrën tuaj? Po. Po, hërë, ta shojmë, qëfar imiton ti, ta shojmë neve, imiton dhe i gjë. Qëfar të dua, shurdro, më falë, zgjidh një nga liste karaoke. Mësofro, zgjidhni një nga listë karaoke, ç'a doni ju, e imitoj direkt. Na bëj këtë. Na bëj një kozmadush. Na bëj një kozmadush. Zgjidh më të vështira direkt, tash. Okej. Kozmadushin. Befas he fas muhabdera hua. Hire ti erdi pranvera hua. Ty edhe pranverën ju kam pritur. Që më vini pak trokitur, ty të kërkonja dhe mendonja, të tjera zëja që kukur si thonja, ku është pranvera dashuria, apo pranvera ty të mori. Are bol, are bol, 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 bol. Zotri, po. Si pas të dhënave tona, juve zotri, keni shkuar në një noterë, dhe jeni betuar si shef i policisë. Po. Më falë, si u betuat ju të një notere ashtu në përgjithësi? Shkova të noteria, po? Dhe më tha betohu që nuk do bësh korrupsion dhe do zbatosh detyrën si policisë. Dhe ti qëfar i the? Më vuri të bëja disa betime. Disa be? Po. A mund të dim disa nga bet që i keni bërë noterës? U betova për kokë të mamas. Po? Dhe firmosa aty, për kokë të mamas. E dyta, u betova varrofsha familjen në arkivol të kuq në 10 zi në një natë të zezë me shi. Nga bet më të rënda. Edhe ishit e këto bet formale, këshu me ropë, shpije, burë motër, gjitha to. Dhe i firmosa, i vuri ata jo këshu këshu që bet leta si me vrima noteri dhe u shpalla shef komisariati. Qartë. Juria e KPK-s tërhiqet për të marrë vendim. Hajde, more, hajde. Qo! Juria, ule atë dorë, ule. Ule dorë. Zoti nise shteja. Polic në policinë e shtetit dënoheni me pjesëmarrje të detyrueshme në festivalin e fund vitit në RTS. Jo, ju lutem, më fuzi në burg më mirë, ju lutem. Madje do lobojmë që kënga juaj të vjetë në skalet me Seldit dhe Kujtim Prodanit. Jo, të lutem, jo, zoti vetin. Më fuzi në burg, më fuzi në burg. Më fuzi brenda, më fuzi në burg. Çfarë, çfarë? Ja shkatrua tjetër e fëmijëve.
Mos ta ishin bukur e kalamare, por ju lutem. O Zot i vetin, o Zot i vetin, ju lutem, o Zot i vetin. Që në të profesor dhe të dhurosh dije, sigurisht është një nga ndjesitë më të bukura, sepse e di që ajo dije që po dhuron do të përçohet brez pas brezi dhe do të ndihesh krenar kur je duke kontribuar për shoqërinë ku je duke jetuar. Por nëse kjo dije nuk përsiset ashtu sikur se duhet nga nxënësit, si mund të reagojë profesori? Vështirë shumë për ta imagjinuar. Profesori dhe nxënësit. Baci forte o tambor. Bate forte o tambor, eu quero a tiki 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 tá. Bate forte o tambor, eu quero a tiki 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 tá. Shqy që mbaru në të ndeshët të burit dhe su të shmëndëm. Ta shi s'ka pëse më në ra. Jo pra. Pëse dora rafi ka i? Dora rif ka i neve. Dora rif ka i, dil ka kjo e në rif ka neve. Ai dona rafi. Dore ndore zna më, dore të pak të zara. Dore pa shpip sa në, së në e kalli të shpip. Dore ndore zna më, dore të pak të zara. Dore pa shpip sa në, së në e kalli të shpip. Dore ndore zna më. Po të gjova që po flisit për futbol, po ju të gjova prap me ato humbje që bëtë flisit për futbol, do ju hapë varin këtu, mu këtu, mu këtu, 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 e shkon të këtu, këtu do të varros ty, dhe do jeshtë tu përjetësisht. Në regull, tako ullet dorësi, nuk qëlloj sot. Me që argjuam disa javë me futbolin, kam përgatitur një test super rigoroz, se kemi ngellur mbrapa me mësimet. Profesor me leje? Po. Jemi përgatitur për sot, profesor, kështu që skeç nga bën. Kam që bëjt dhe da. Ja, jemi përgatitur. Bravo, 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 Juli. Bravo, Tullu. Bravo, bravo, Tulli. Se kërta disha, e se mësa. Deda, kam që të bëjt, dhe po t'jesh përgatitur, unë e kap dhe dashur mamam të ndër, kështu që kam që të bëjt. Ullumë. Ullumë, atash! Tani, si fillim, ca pjotjet përgjithshme. Po fillojmë nga matematika. Qo u deda mësim? Pjotja për ty, me që e përgatitur. Po. Po si e përgatitur, da nëzirin inatin tre fisht të agasatës. Në qoftë se, unë kam 11 mol të kjo dora dhe 24 darda të kjo dora tjetër. Qfar kam? Ke dy duar të më dha. Bravo, Juli. Bravo, si që me parë. E kishe me gjithë mëndë që ishe përgatitur. Nuk e di më së të vendë përgatitur. Kape, kape se iku, kape se iku. Po, po, kam qëtë! Tulli. Po, po, kam qëtë! Tullatës. Erdi, erdi përsi. Dhe që ose kam 11 mol tu dhe 24 darda, tu kam 35 fruta gjithsej, kjo është përgjigja. Duar të mdha. S'kam duar të mdha. Ti, Vistull, fjege. Unë përsor. Vistull, fjege emri, qo? Unë përsor. Po. Unë përsor. Pse pjot të teru unë përsor, qa ke, jeshurd? Qa ke, jeshurd? Jo përsor, më fa. Jeshurd, thash mos jeshurd. Me të rego pa kësa largë është Plutoni nga djeli. Me metra. Madje, madje, me hapa. Qa, tullu. E diti, e di. E diti. O përsor. E diti, i mund t'ju. Shumë i pa. Përsor, atër përsor, Plutoni nga djeli është aqë largë sa që është Milan nga Champions Liga. O tullo. O tullo. O të thash mos folë për futbol, mo. A të thash mos folë për futbol. A të thash të thash tekstualisht mos folë për futbol. Faj, përsor. Po, qa do që fletë? Qa do që fletë për futbol?
Ti. O, oh, Byrdyniku. Byrdyniku. Byrdyniku, ço. Çakayım. Nuk vën mend, nuk vën mend. Fal profesor. Vendos librin para fytyrës, lexo aty. Shpejt. Byzyliku. Thuaj profesorit. Kuaj presorit, cili është muaj më i shkurtër i vitit? E di këtë. Ma thuaj pra, ha? Muaj më i shkurtër i vitit është maj. Se tre shkronja ka më presor, M, A, I, J. Zgjidhe vetë kujdon, në brinjë apo në undë. Zgjidhe vetë ku e do në brinja bon hund. Zgjidh shpejt deri tre. Për ndryshe i ketë dyja. Një, dy, tre. Okej, okay, të dyja. Filloj me hundën. Tash me brinjët. Pse do të rrafi ai? Pse do të rrafi? Se do të rrafë. Mos e grini nervat! Më shkatrua tjetë, pisa! Eliona. Shpirti presorit. O zemër presorit. O gjani presorit. Dalë që t'jam prish flogu të regullë që presorit. Dalë që. Dalë që se të kanë gjellë të buza. Dalë që. Po, profesor. Qa pyetje do bytë që aty të presu pjesori? Qa duash të të pyetje që? Qa duash të të pjesu? Se si kalova di me shoqet? Si kalova di me shoqet? Ua, kaluam shumë mirë, hëngëm drek bashkë, pasaj shkuam në një lokal, dhe pasaj shkuam në klab, kërcijem në dark, këtë naqem po, shumë. Po, po. Zo? Kaq? Pa. Ja, në zesi që do, e gjithë në konë në sonë. Ullu, bravo, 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 Eliona. Bravo, shpirti, shpirti, profesor. Që ka përgatit, profesor? Ha. Fole ti? Jo, përsë. Dhe gjo më akëtu. Po, unë jam jeti më përsër, më kim shirë. Mbyllë e sepit. Ja. Më duke që kështë e ngellë qëmë qakistë, po shapka dhe gjo. Nga ty, nesër, dua një letër dhe detajuar dhe të firmosur nga të dy prindrit e ty, nga të dy prindrit e tu. Po, profesor? Pse mutin të bënd ty? Pse? Pse të skollën e jetë? Profesor, të lutëm, më kanë thënë prindrit të kërkoj shumë të falur nga anë tyre, po u shpëtoj, mo, profesor. Pa dashi i kam dalë. Atere, me që u shpëtoj, do i thua shprinderve, ka sëmë presori, njerës si ty mor ka kërdi, mor surat pënd, po surat pënd, njerës si ty mor rëmbythje, mor qatë të them, njerës si ty, thua i prinderve, është arsyeja, ja, pse njerëzimi shpiku prezervativët, që mos ju rëshkasi, dhe mos të kemi, që takë si ratë kemi të shojmë ty në mor, e duat të detajuar me shkrim këte, mor edhe shkrim. Po kanë kërkuar shumë falje, mo presor. Nuk mi afton, duhet a shlujen me klerin, mamaja. Dhe me qëra lafi për letra nga prindrit ti, duaj një letra nga dy prindrit, pse mungove të jëndën firmosur nga dy me arsye. Me leje përsor, po qa prindrit, unë jam jetim. Dhe kujti plasit trabe, duaj letra nga dy prindrit. Qir... Po ku ti gjeun? Ik më dilë kështu për adoptim, një dy prindrit, duaj letra, zdi gjë. Ose merë nga këta që flasim e të vdekurit, i këfolu prindrit, ku i kesh, ku a i shkua një. Me leje, mund të bën prindrit e mi për atë? Po, mund, po, mund të bën. Ku kam prindrit e tu? Sa kone kam? Kape, kape, se më ziu jetër, kape, kape. Pop, pop! Kape ta ma, mërë, kape, mërë, kape. Pop, pop, kanë qëtë! Pop, pop, kanë qëtë!
Trap. Më nxi një jetë më plak, nxi. Nuk erdhi për sot. Vetëm druri, vetëm druri i borom. A do ti bish herë? Për zot, ço bjej. Ço mor bjej, mos e vrit mendë, ço. Ço bjej, ço. Ço. Unë vën. Çfarë filmon ti? Çosim. Ço. Haj. Haj tuk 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 tuk. O tulo. Hop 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 hop. A tuli. Tashi, në dras kemi një ekuacion. Gjej x-in. Ja ku është profesor. Qo, qo! O tulo! O tulo! E gjeti! O tulo! Ama, ama, nuk e bëjmë, nuk e bëjmë. Profesor! Nuk mban më ai profesor. Po ashtu, a mund bëjmë kontratë që ti haun drunin e këtij profesor? Sa e smamo? Vërtetë? Okej, okay, ulim për vende, ulim. Po nuk është kaq i vështirë mos të kuash, ku e la shkopin më? Ku e la shkopin? O profesor, për rrezikim ose merr mos e varet ku e ka futa ai profesor. Ça bën vërtet, o deta, çfarë? Ishte për loj për. Jo më, jo. A ka njeri në këtë klasë që mund të gjej të zgjidhë këtë ekuacion, ju lutem? A ka njeri? A ka njeri? A ka njeri më? Presor. A ka njeri që mund të zgjidhë ekuacionin? Po profesor, ta zgjidhun profesor. Po thash njeri më, ti si e njeri më burr? Duhet klasifikohesh si njeri, ti je as kafsh, nuk je se gjuna për kafshët. Po ta zgjidhun më profesor. Mirë zgjidhe ti hë. Po po nuk e zgjidhe më mend, çe shkok te katrorin do të varros këtu, nuk të vë njeri lule. Shqip është ajo. Vjesh mërzi tjeta. Iksi e banabartë e qile tepës. Qa ka shujt në plek? A ti njëri matematik shujt, s'u kodja futa. Ta shpikojmë, profesor. X pjestim për 6 e barabart me 7 plus 11. X pjestim për 6 e barabart me 18. X i e barabart me 18 her 6. 18 her 6. 68, 28, 4, 108. X i 108, profesor. Dil, shiko. Çfarë mund t'i thuash tjetër një studenti që ta zgaravit drasën në këtë mënyrë? Kujt ja bën drasën? Po falo profesor. Si të falo profesor. Po zi da numri më. Po çan numri më. Kush me çata pastor? Hajde, hajde. Me çat, me çat. Me çat a pastor. Po falo profesor. Me çat a pastor. Do e ndonis na man, do e pa kazara, do e pa shkëca na, su na e pa. Shqipojnë dhe që quen Shqipëri ku 3 milion dy këmsha nga puka që në tropull me 3 milion në mëndje e quen vetën popull. Sa po fillon i ava zyrat hapin derën në mpusi shkojnë në klabet të jitë qajnë ferën me takta që paguaj ma dini tata talesh dhe popullin në rapën për din zidin halesh. Jemi ratë e lash dhe topi nuk e luan vërtati për Evropën po puna nuk e duam sepse një fjall të urç nga e kalon i pari robilin për qef për puna shkomari. Na i ka falur zoti, në madhe pusha dete, të pas të por si loti. Pare së na e dha, mbi tokën dhe nën tokën, po ndodhi një drapim kur po na bënte kokën. Kalifornia, Kalifornia, yeah, baby, me kokën e gapuar ne vazhdojmë ta nisim ditën e plakosim me rësirën atje ku kërkuan dritën. Nuk kemi më as libra ne as lapsa as fletore, edhe po e shpikëm rrotën rrota ne na del katrore. Ankohemi për rrogat se neves na ushen dot, po klugët edhe babet na për ditë janë
të Matvakov. Pastaj nisin protestat me dopja molotov. Kështu na ikën java dhe ja ku vjen e shtuna. E kemi hak të qeshim se na ka lodhur puna. Shikon në Kalifornian duke për ty fara. Pas nesër vjen e hëna, filloj pra nga e para. Shqiptaria.